Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ja ku jemi, është pak shumë ftohtë sot. Mirë, gjithsesi këtu jemi ngrohtë. Jashtë po, jashtë po. Un kam ardhur ishte 1 grad. Kur erdha un. Ti bie kart me minus. Çdo gjysore arritet pak temperatura. Ti mos fol se ti ke ardhur, un kam ardhur me 1.5. Rahat fare, po lere. 1.5 po, e vërtet. Nuk ngrohtë makina. Po lere. Mund të ngrohtë makina. Kam ndonjë 10 minuta në makinë, Ria. Prandaj u vonove. Po. Po ti, po di ti je. Se ti ke ardhur. Unë të bëj llogarin kur të shon në Grim. Prandaj vonove. Këtë llogarin në Grim. Bëj llogarin e Grimit tonë. Sa filloi floga, ah, po tani ka ardhur. Dhe ta imagjinosh, ankohemi ne. Po. Me këtë temperaturë këtu në kryeqytet, me gjitha kushtet optimale. Ndërkohë ka njerëz të cilët, siç na është raportuar që në orën 5 të mëngjesit një ngjarje, një situatë vërtet shumë e vështirë në Bjeshk, në duhet të cilësoj pak grykën e çajës. Po, sepse s'dua që të them lokacione të gabuara, bëhet fjalë për grupin e kërkim shpëtimit të Kosovës me në krye ushtarakun Ridvan Tahiri, i cili ka shkuar në Bjeshk për të shpëtuar një grup zviceran, në shtetet zviceran, por ndërkohë janë marrë dhe nga Orteku. Për shkak të dëndësisë së dëborës, i ka zënë Orteku. Dhe thuhet, sipas raportimit që ai na ka bërë ditën e sotme, thuhet që disa shteta si janë të zënë nga Orteku, dy shteta si janë, duket që janë, dhe ne i kuptojmë që janë gjatë, njëri nga ta është me hopotermi, në mos gabojë janë gjitha këto gjëra që janë raportuar ditën e sotme. Ndërkohë, Orteku ka zënë edhe dy policë shqiptarë, ndërkohë pjesa tjetër e grupit është në rrezik për jetën, sepse temperaturat janë minus 20 gradë Celsius dhe pritet që të ndodhë një Ortek i dytë, të pak nga ajo që shikojnë nga lokacioni ku ata ndodhen. Ata gjatë gjithë kohës kërkojnë ndihmën edhe të ketë një reagim nga qeveria shqiptare, por edhe nga ambasada zviceriane gjithashtu. Ndihma konsiston në një ndihmë ajrore për shkak të marrjes të sa më të shpejtë edhe ndërhyrjes sa më të shpejtë në vendngjarje. Ne shpresojmë që të mos ketë rrezik për jetën ende dhe të shpresojmë që ata njerëz atje të jenë ende gjallë. Nuk e di, ne do të tentojmë gjithkohës nga regjia nëse do mund të kemi një lidhje të paktë me telefon ose me Skype ose me WhatsApp, çfarë do që të jetë nga Ridvan Tahiri për ta bërë këtë lajmërim. Ne kemi kontaktuar ditën e sotme me emergjencën civile, me kryqin e kush, kemi njoftuar edhe kemi bërë mesazh tek ambasadës zviceriane. Shumë nga momenti ortë ku tjetër, po, janë në gjendje kritike. Po. Janë në gjendje kritike, duhet të ketë një reagim të menjëhershëm. Kushdo që dëgjon, kushdo që ketë mundësi ta ketë parë mesazh, të qarkulloj, ju lutem. Nëse keni mundësi, kontaktoni institucionet, kontaktoni emergjencat civile, ministrinë, ambasadën zviceriane, të ndërhyjnë me patjetër, duhet dërgojnë atje një helikopter që njerëzit të dalin gjallë. Është e padiskutueshme sepse temperaturat minus 20 gradë, Orteku i parë ka ndodhur, dëmi është bërë për ata të parë, pritet. Dëmi ishte kolosal. Po. Deri në humbje jetë. Thuhet që ka edhe humbje jetë. Gjithsesi, Ridvan Tahiri ne ka nisur një video mesazh tani, sa po e ka nisur në regji, nëse ne kemi e ndjekim pak se çfarë thot ai moment e fundit sepse nuk e kemi parë as ne. Nëse e kemi regjia, na e vendosni. Në të kundër ne do jemi. Nuk e kemi për moment. Do ta kemi gjatë emisione, vetëm na njoftoni sepse është shumë e nevojshme që ky rast të paktë në momentin që na është besuar për ta dhënë dhe raportuar si lajm, le të jemi ne ata që ta përçojmë edhe për të shpresojmë që zëri jon të shkojë edhe në instancat e duhura. Dhe prandaj thashë, ne jemi në këto temperatura, por që ka edhe rrezik aty jashtë ose në Bjeshk ose në zonat rurale. E kemi videon, ja ta. E kemi videon. Vetëm ngreni pak zërin në gjë, ju lutem. Jo, jo, barel, helikopteri duhet me zbrit këtu me marr barelën, edhe konopin për muniz. Ka barela këtu. Po barelën e kemi atje vetëm konopin. Jo, kemi regjia, vetëm kemi një problem. Dhe ne po ndëgjon deni. Okej, okej, jemi në lidhje direkt me Ridvanin apo jo? Vetëm jo, është video, jo, nuk jemi në... Sepse nuk po kuptojmë nëse video nuk po e dëgjojmë korekt. E pra, këtu jemi në lidhje atëra. Okej, momentin që jemi,
Vetëm na tregon, na bën një sinjal sepse nuk e kuptojmë, nëse ishte video e dërguar apo ishte lidhje direkte. Dhe kjo me sa duket është lidhje direkte dhe kuptohet kushtet në cila ai ndodhet janë aq shumë të vështira sa që ndoshta edhe rrjeti mund të jetë me probleme. Patjetër rrjeti ka probleme. Ne pa me Radio Marse, nëse Ridvani na dëgjon. Ridvan. Okej, vetëm na ngrini pak zërin në studio, ju lutem. Nuk e dëgjojmë, ju lutem. Ridvan, më dëgjon? Po. Okej, në radhë të parë shpresoj dhe uroj që të jeni mirë. Tani pa dashur t'ju marrim kohë, ju lutem, të lutem, bëj njoftimin tënd, shpjego situatën që mos marrim kohë në gjithë këtë, sepse vetë për ju minutat kanë shumë vlerë në këtë moment. Për momentin jemi në pritjet e forcave ajrore për në orë me në dhoni ndim për të rekin e trupa, një zbrit, po se nuk mundim kërqysh fizikisht të bojmë zbritin e tyme. Po, të farë ka ndonë pak, në qëfar zone jeni fikse, Ridvan, që ta theksojmë pak të pjesë? Si e patem në kjo shëf? Si e patem në kjo Ridvan... Si e patem në kjo moja... Të moja korabit. Te Maja Korabit. Te Maja Korabit. Okej. Dhe na trego pak se çfarë ka ndodhur dhe çfarë ju duhet ju në këto momente. Në ofrasionin bashkë me policinë e kemi zhvilluar qyshorët 2 natës. Deri pak para disa minuta kemi arrit vend zgjuarës që t'i ofrojmë ndihmën e parë. Po. Shtetave Zvicran po 2 policë kufitar të cilët kanë shkuar mi jam ndihmën aty dhe kanë mbetë me gjithatje. Mhm. Sa shteta zgjuarës? Dima pori është ofruar. Po. Ta është po presën vetëm e botë tërhekin. Ka zënë orteku persona? Po. Ju keni konstatuar se sa persona mund t'jenë në rezik për jetën? Vetëm 2 persona, po ju ka jetë dima e parë për momentin, po ju edhe nuk janë bashkë në gjendjet njërë. Se janë në gjendjet njërë? Nuk janë në gjendjet njërë. Dhe pjesa tjetër e juaj e kërkim shpëtimi tashmë jeni në maj të bjeshkës, jeni në temperatura vërtet shumë të ulta, minus 20 gradë, dhe kërkoni që pa tjetër të ketë ndërmyrje ajrore. Po? Po jo, koordinatët e porra dhe shkumë një dhomë të helikopterë që të gjithë të nërë litharin, e koordinatët e dyta e dhomë atjetëni. Shiko, unë, ne në rrasë parë se sa përjemi një orë me situatën, vërtetim shumë të rëndit se gjithë kjo gjë e shpëndot ashtë në te përshështë edhe live. Shiko, Ridvan, keni ndo një komunikim nëse po ju vjen ndihma e parë të paktën? Po, në është konfirmu që po në vjen ndihmë për forësa vajrore. Falë zotit, po vjen ndihma. Fatë mirësi, sepse edhe dita ka zbardhur, që kështu besoj se do tjetë edhe me letë të themi në i farë njëre për ndihmën. Për aksesin. Po. Parë koordinata, është që keni japë helikopterët për cilën zonë më zbrit. Vetëm një moment, shtë të aposimaj. Më falë një për pak. Jo, pa problem, është shumë rëndësish me gjëja juaj dhe situata juaj, vetëm më thuaj, Ridvan, sa persona jeni ju aty? Sa persona jeni? Oke, është mëse e kuptushme. Gjësësi, se s'kishin parë një njërë edhe pas ka një tjetër dhoj emocioni dhe gjëndje e nëse i shikon të që të kërkojnë ndihmë për jetën, ajde në jemi këtu, jep koordinatat dhe gjitha këto, por... Fatmirësisht që pas ka reaguar dhe pas ka sinjalet mira për... Po, ka një helikopter me sa duket që është duke shkuar të shme një grupë emergjense që përshkon që ti nëzirë nga majtë të bjeshkët. Si pas Ridvani, kjo njare ka ndodhë që në orën 2 të natës, të mëngjesit, dhe në orën 2, kur nuk është parë, nuk është nasi gjë e qartë, jemi në orën 7. Jemi në orën 7 dhe pritet që prej 5 orësh janë në kontakt vazhdushëm. Ka mund 2 orë që jam gjithë kohës. A i tha që 2 persone janë në gjëndje jo të mirë, përsa i përket personove që i ka zënë Orteku, po duhet pare dhe grupi kërkim shpëtimit në fakti. Sa ishte grupi i zviceranëve në total? Nuk e dihet nëse dëgjuam qartë, që të mos themi ndonjë... Nuk u sqarua, nuk u sqarua. Nëse a i e ka, në gjitha rastet, mjafton që të kontaktohet nga regjiat, vendoset qoftë edhe numri telefonit, persona, çfarë do gjë që duhet, ne jemi në dispozicion, si që kemi qënë në orët e parë të mëngjesit, ashtu do t'jemi.
duam që ta zhdramatizojmë dhe ta kthejmë situatën normalitet, por është e pamundur, është e pamundur, sepse secili mendon që në një vështirësi kudo që ti jesh, jo më në një vend që ti s'ke akses për asnjë lloj ndihme, asnjë lloj. Dhe mbi të gjitha që situata është duke u zhvilluar edhe në këto momente, nuk është se është një situatë që ndodhi edhe mund ta kalojmë kaq lehtë, po jo, jemi ende në pritje nga momenti në moment që çfarë mund të ndodhi më tej. Duke marr parasysh që edhe një orteki i radhës pikërisht mund të godas përsëri. Ne shpresojmë që të mos ndodhi orteku i radhës, të jetë ndryrja të jetë sa më e shpejtë dhe persona të dalin shëndoshë mirë që aty. Ishte në majën e korabit. Majën e korabit. Që duhet ditur sa është ku janë Larsen, gjithsesi ai i dha koordinatat, po jep koordinatat. E rëndësishme është që ai arriti një komunikim dhe ne të shpresojmë që ndërhyrja të jetë sa më shpejt që ata të kenë mundësinë që të dalin të gjithë shëndoshë mirë dhe të gjallë që aty. Kjo është situata, kjo është nga ato lajmet që neve nuk i evitojmë dot. Duhet patjetër që t'i nxjerrim, t'i raportojmë, të jemi në ndihmë të tyre, fundjavë ky është misioni jon. Ne bëjmë emisionin me histori njerëzore, po edhe batuta, edhe këngë dhe gjitha elementet, por elementet e jetës janë edhe këto, sidomos në ditët e sotme që ne kemi kaluar një fundjavë totalisht me rrezik nga ngrirje, nga dëbora, nga orteke, nga era e fortë gjithashtu, ka qenë temperatura shumë të ulta. Dhe kemi patur edhe probleme në aksin Lezhë, Milot, në mos gaboj. Po, kamion të rrëzuar për shkak të erës. Në zonën e fusharzit ka pasur shumë probleme, ka pasur bllokime shumë të mëdha të rrugëve, të akseve, si që do i kemi të reflektuar edhe në titullin e parë që kemi tek titujt e ditës sotme. Okej, po mirë, atëherë bëjmë këtë, e nisim nga titujt, atëherë më qenë se jemi tek. Në mos gabojmë, titulli i parë duhet të jetë përse i përket ngricave edhe përse i përket dëborës që po ky është. Okej, jemi. Sturia dhe dëbora pra ka paralizuar veriun dhe juglindjen. Si është paraqitur situata tashmë nga mund të keshë në gjithë vendin? Në fusharës është deklaruar është thënë që ka një rënje le të themi të situatës, situata është stabilizuar në zonën e fusharzit, se kanë qenë shumë prejakseve të pakalueshme totalisht. Gjithashtu dhe në Theth është duke u normalizuar situata, sepse dhe në Theth ka qenë totalisht e pakalueshme. E theksojmë që kjo është një periudhë që vinë shumë persona, siç është dhe grupi Zviceran. Po, vinë shumë persona që e pëlqejnë këtë lloj sportin, le ta themi, sepse e trajtojnë si sport këtë lloj. Po, por ne nuk kemi ende kushtet për ta trajtuar si një sport të mirë fillt, ata me të drejtë me të tyre, në pa diskutim. Por ne, Shqipëria nuk i ka ende kushtet, sepse ja si po ndodhemi sot në këtë rast, situatë emergjente. Ka pasur një paralizim shumë të madh, në fakt mbetet për të theksuar që edhe në Qafthan ka pasur një bllokim të plot të qafës thanës dhe ka pasur një radhë kilometrike të makinave gjatë fundjavës, për shkak se u bë aksi totalisht i pakalueshëm dhe asnjëra nga makinat nuk ishte e përgatitur që do ishte aksi në atë lloj mënyre, pra i bllokuar, edhe nuk kishin zinxhir me vete, nuk kishin asnjë lloj mjeti për ta kaluar atë aks. Gjithashtu edhe në Korçë janë bllokuar rrugët që çojnë në Dardhë. Këto janë periudha që njerëzit duhet i marrin parasysh nëse udhëtojnë, sidomos veriu dhe juglindja. Po. Do zinxhir duhet i kesh në çfarë do të rastë, se janë gjithmonë të pavarashikueshme. Kishte paralajmërim që do vinte acari siberian, do vinte i ftohtë siberian. Po, ne kemi këtë, aha, më se nuk bie dëborë këtu, ama se këtu dëbora nuk bën, se pak ose nuk bën. Po ja se kaluam se do të thënë ne kemi një lloj neglizhence. Asa kështu thonë ta që do vi acari siberian edhe në fund zvjen. Po, ama se mos na vinte një ngros siberian kotë. Ka lidhje, se varet se e marrin njerëzit. Tani kemi një lloj neglizhence për pranverë siberian. Po, po. Po, se mos ndoshta e ka futur kot para shikimi motit, se ato të simpatikanët mund të kenë gabuar. Kemi tendencë për të kundërshtuar të gjithë paralajmërimet që bëm, ama se s'na gjen gjë, ama se nëse për ta hequr nga vetja. Por ne kemi thënë që më mirë është një stro vetëm tënde një herë vergishtin këtu, dali pak të ti jemi mobilizuar me zinxhirët e makinës, me ngrohje gjithashtu, duke marrë parasysh që mund ngelesh në trafik, ke fëmijë të vegjël, ke njerëz që janë në pamundësi për ta përballuar vonesat ose për të qëndruar në makinë, janë gjitha gjëra që ose në të kundërt të rrinë në shtëpi, mos lëvisni fare dhe mos ketë kështu probleme. Nuk e di se çfarë thirrje do të bëhet në shumë zona të Shqipërisë u detyrua që të kalojë në gjendje emergjente. Po. Pra situata nuk është se ishte e lehtë këtë fundjavë, por edhe kryeministri kur doli në deklaratë tha që nuk duhet kaluat në akse të caktuara dhe mbi të gjitha tha mos bëni lëvizje të panevojshme. Është ajo pra që se shumë persona shkonin për çe. Lajmërimet janë bërë, kështu që në një farë mënyrë disa persona
kanë edhe fajnë e tyre që morën përsi për të dalin këtë fundjavë. Shiko, se fatë mirësisht, ne themi në embës funksionone pos dalin e pos tonë. Ta një del shërbimi meteorologjik në Shqipëris, ushtarak. Del emergjenca civile, del kryqi kush, dal ministrit, del vetë qeveria me përfaqësuesit e saj. Të dalin të gjithë njerëzit që thon kujdes. Kujdes, mos u thoni, nëse u thoni kujdes. Edhe thirrja nga ne mediave është bërë pafund. Këtë akt ka vështirësi. Këtu është ky rast. Janë dhënë shembull që ditën e premte në mbasdite kur ka pasur rreshje, të shtunë të djerë keni kujdes. Po tani duhet të rreshur edhe pak veshit gjithë njerëzve që bëjnë këtë kapricozët, bëjnë këta njerëzit aventurierë që hajtë se po kalojmë ne dhe po rrezikojmë pjesën tjetër të njerëzit në makinë ose qoftë edhe jashtë gabinës së tyre. Se marrim një lloj revolte pastaj pa kuptim, por kshu jemi ne të gatuar. Duam të thyem rregulla, pastaj hambe. Mos përdorni jargon tjetër, ecim te titulli tjetër. Tani fillojmë, kthehemi në rrjedhën tonë. Ëndra që ju shua para syve lulit. Më raft të pika që i është shuar ëndra. Është zgjuar herët, është zgjuar më përpara. Shime si është tu? Dikush e ka zgjuar se nuk kam... është zgjuar më herët se të mbaroj ëndra dhe prandaj. Ja prishi ëndrën. Shife si është tu, qëra gjendje, a? Aty është zgjuar. Aty është shfikë si sa u zgjua dhe... Po pse më zgjua? Po që të rëmba, ju të... Po pse? Bravo. Se maj mën tani. Po, po. Do t'a thoja. Po si mbaron, të pak të kështë mërë si mbaron. Êshtë aty sa po hynte. Po. Obori për dës, po nuk djetë fati jotë. Nëse do jeshte obori pjesa, po dhe... Lartë, lartë, te kreku. Te rethimi. Shiko, bëjtë kajtë për një ëndër shumë të madhe. Êshtë ëndra që kythë thurte me vetën e ti, që mund kërjoj një organ tjetër, kompetent që të kontrolon të spakun. Se kur the organ... Organ, me duam, neve kemi të gjitha në vënd, përveç në vëndesitit, që kemi gjitha në shumë. Organ... Tani ti lërë, tani... Se gjithë këmë të shumë. Organ... Jo organ, jo. Jo organ, organ. Po. Organ tjetër kompetent që të kontrolon të spakun, se si pas lullit, gjithmonë, spaku është i inkriminuar. Jo, dhe ne për një organ kompetent, po të lasim. Po. Po dhe unë për atë, për i organ kompetent. Se shumë të rëndësishëm, shumë të rëndësishëm. Që duhet pa tjetër me qënë... Vendimarrës. Po jo të kontrolon dhe spakun. Të kontrolon dhe spakun. Po kjo është ëndra që i shuhet lulit, po. Qa ti bëjmë lulit? Janë shuar shumë ëndra gjatë tyre viteve lulit, kam përshtime. Ëndra ka, dhe më thënë, këtu duke si i zgjuar të ajë gjumi pas ditës që të zhe, po kjo e njësë që ndarë këtë zhe, që i e këshu qashtë, tani, sa është ora tani, kur i më këtë dhonë më bakë. Ti kujton se është të mëngjesi ndërko, është e darë, këtë dhe të duke si kur ka ndryshuar lindja me përëndimin e djelë. Titulli tjetër. A, balkoni më i bukur në botë. Pas kam vënë dhe mikrofon. Pas kam bërë regji. Baba gjyshin ti të ri. Shifë se duket. Jo, ashtu është. Ai ka bërë tani është foltorja më e parë e Shqipërisë. Apo ku ka qenë për foltorin? Po pikërisht. Është tamam foltore e vërtet. Gjithë shohim për lart. Po mbrojmë një kaos të drejtë, thot doktor Berisha, ka paralajmëruar që së shpejti do të marshojnë në rrugët e Tiranës. Jo, pa i nuk marshon dot. Po hapra, këtu është kleçka, ja, e kape dire kleçkën. Ne që jemi poshtë marshojmë, a i nga shikon. Po, dhe a i thot, jo, djathas, ju vetëm djathas. Djathas më rritën Elbasan. Kujdes, keni blokat majtas. Keni blokat majtas, po mos u ktheni kurma. Jo, djathas. Mura, të i murin të kokë, djathas. Shemni murin e Berlinin. Djathas. Po, gjithë djathas, djathas. Po jo, përse këtë djathas i bje, po shkëm të krymise. Vazhdone, mbrojmë kaos të drejtë, thotë. Kush është kauza, i thonë gjithë. Kauza, thotë, inkriminimi, pushtetit e gjitha. Ore, po kauz tjetër. Kauz tjetër, se kjo ka 20 vjetë. Ta zbresim doktorin nga tjetër, ta sidhe me këmë në tokë. Ta qëjmë në kuvanë. Nga foltoria atje lartë. Po. Të foltoria poshtë. Ta kemi midis të pak, nëse janë gjithë njëzit e ortopedi. Së po me qërikale. Pra ndaj kanë filluar kanë punë këta. Fizioterapistët e qëngë. Këta u knaqën. Do vënë kështë tani. Si ka qënë kjo per juva,
Ata kemi para asnjëherë punë kështu. Do vëna kështu karriget lekunse ta që të shtrirë gjithë çollar. Ata kështu na dëmton më mirë qafën që mos e ngrejmë as mos uri më kur. Titulli tjetër. Ecim. Bravo, bravo. Këta po që arrit qëllimin. Martohet Irkenc Hyka. Në dasmën e tij shumë figurat famshme. Ka qenë një ndër lajmet e fundjavës, pra. Dasma e Irkenc Hykës. Shumë dasëm e lezeqme, ishte, sepse ka sharkulluar në përjet, duke shanë se kishte shumë personajet të njohur në dasëm. E po, kush ka kënduar? Ka kënduar si Nan Hoxha gjithë kohës. Ka kënduar Mari Mameti. Mari Mameti, Lorenza Srama ka parë. Lorenza Srama pa tjetër, Steve Boka, po. Kush ka qenë tjetër? Ka vetëm një pyetje, ky bandën e pagoja, po? A, këtë se dim. Por dim të tjetërën, që janë hedhur shumë lek. Apo qunat bën qokat. Janë hedhur shumë lek. Orkestra? Të se dim. A i shpismi, ku kam orkestra? Jo, të se dim, se duke qënë se janë miqi ka thënë, ajde një të unë. E ka bërdas më përshqepi. E kapë, qatë kapim. Jo, jo. Pa e dina ta që jo, kapë qatë kapë, vetëm një ka kapë në dasëm. Bez kalaku. Po, ke para video. Janë tre video që pasonë. Video, po, po, po. Janë legendarë të vetët, pa harushme. Se dikur tu e që në gjisnim qënë qakiza, po është edhe i të një. Po, i mërte. Po, 5 që kapënin, a i ka kapë 500, 50, 600. Të pëse në gjitha to që bisi si hodi, si një ndër dasmorët më produktiv në atë dasëm. Produktiv? Po, zirë në gjithë nga gjepi vetë fut këtu. Po, kiste 10 dhe mërët një tek 500 dhe ishte në vejull. Po. Dhe delinderua. Ishte në vejull. Ej, hodhi, ua, sa hodhi besin dasëm, ha? Bëri nami besi. Ej, hodhi, pape mori të vetën, ej, iku. Që më kujtove më këto, se janë, sidomos korçaret, që kanë qënë ose janë në Amerikë kur këthehen, i bëjnë për shumë bëllë 100 dolarës dhe bëjnë njëshë. Po, dhe ku i gjejnë se ato dhe nuk janë qarkullim. I bëjnë që andejo shpirti. Po dhe andejnë në zi gjenë. Nuk e ndje. I kanë heshë një që një video shumë virale. Janë të gjetonave, kur të vindo një ditë në dasë. Ka qenë njerë një video e një këngëtare. Ko ka këtu të nesërme. O dhe orizin. Që ishte deri këtu në lek. Edhe e një atë këngëtare. Dhe kjo ishte e shpreja në ton në lek. Po, ishte mbi kyç. E një atë, e pyta një dit, i thash, ore, i thash, po sa lek pas ke marrë atje? I thash, po për këti kishe bërë namin në Amerikë. Po, lëre, lëre, tha që namin bëm me, tha. Kur i mblodhëm, gjitha, tha, bëm dy qarqaftë më dhejnë, tha, kur i mblodhëm, tha, me leke, dhe tham, ua, kush e di që pas kemi bërë sot, tha. Kur i nxorëm, gjitha, tha, 3.000 dolari ishin. Gjitha me 1 dolar, shpëshë. Kjo është shumë e vërtet një historie që sa tregove. E di kam qenë në një ndonjë ditë. Ne thanë që ka bërë. Sa lek pas kam pas më kur ti ngrihesh në vallë shiko. Aha. Se ne skem, pse ne nuk kemi për shembull një lekësh. E kemi patur një lekësh. Po. Letra e mbaj edhe kështu. Kam lek. Po mirë, mund ta hedhësh 2000 lekësh tani. Se pa 1 dollar shi 2000 lekë. E di se të vjen ai orkestrës se do të shpisë të merr. Edhe me një shkenë se nuk kanë gjyrën të bukur. Pa. Se dolari e kanë gjyrën njësojt në ato prerjet e veta. Kurse ne e dalojmë që në gjyrë. Të duke 2 milion që shuj që një orë larë. Lere se ka 50, lere se ka 2, lere se ka... Duket nga prerja më njëra se e futë dorën gjepë. Po e futë e këshu djetë që ke kap një të madhe. Po futë... Po të qishë se që ke... Disa nga profesionistët më të vjetër të dasma, është shumë e vërtet kjo dhe e provuar, sepse e kam par vetë. Arrin që ta numërojnë sa lek janë hedhur në tokë, vetëm me të shikim. Po tjetër. Dhe kjo është, do më thënë, ndër gjërat më të papara, më të abitshme që janë në Shqipëri. Po, është e vërtet, dhe godasin aq afër shifrës reale, sa që mund të lëviz për shembull me 5000 lekë. Po, tani këngëtarët do të thonë, kur hidhen shumë atë mëdha lekë. Numërojnë lekët këta, kur hidhen lekët, apo këndojnë? Jo, si këngëtarë. Bateristi mbrapa. A, ishte rregull. Edhe vetëm ngrihet pak kështu. Ai atë mision ka. I shef gjitha. Ai kësaj bie kokaj. Ai shef gjitha. Më falni, po juve që i bini kësaj. Nuk shikoni ju për vërtet? Nuk shikoni se ka edhe një gjë këtu që duhet ta lëviz aty herë pas here. Ka një shë. Okej, atëherë do nxjerrim atë të klarinetës, një hap përpara ku shkon aty te Tuma. Op. Ai është mbledhsi, ai nuk numëron. Ai i sjell. Ai do i marrë të bëj tub. Ai është mjeshtri. Vazhdojmë titullin tjetër. Jemi ku jemi. A kemi një titull apo? Ua. Oh, po.
Plasit dëshuria. Shifti i parë në Big Brother, të përqafuar dhe të heshtur, Romeo dhe Rikja, kalojnë kohë me njëri tjetrin. Bravo. Tani, po që do shpërthente dëshuria, diku do shpërthente. Shiko, po, jo, unë prap jam e pa qartë, sepse këta kalojnë kohë, jo vetëm me njëri tjetrin këshu, po dhe me njëri tjetrin të tjerë, do me thëmë, po. Dhe bëjnë shumë kohë me njëri tjetrin, duke u miksuar. Njërë tjetrët. Atëherë, si do lindi, kjo nga do lindi? Apo është ajo, provo 7-8, dhe pasaj jemi drejtë. Dhe pasaj dinë dhe gjeni jasë. Zë zëshë punë kjo. Nuk ishte asë njëra për mua, ose asë njëri për mua. Del jashtë, si zotë njësë, si zonjë, ishte një eksperiencë e bukur për aq sa gjatë. U knaqja. Gjithë se si Romeo, deri diku, hajtë më. Pa i meritone, i meritone i fërë dhe... Ja, të zhdukur. Po si më zhdukur? Të zhdukur me. Së është e vërtet? Po jo, ore, se i bëra edhe foto screenshot, direkt sa e pashat skenën. E dzumova. Bo. I banë në Romë, Romë. Jo, po, është shumë, thjesht përheqje stresin. Fotorim në kuadrin, të dhurojmë sa më shumë dashuri. Ka dhe mënyrat të tjera për të dhënë dashuri. Po. Mirë kuptim, afeksion. Po, nuk është aty, nuk ngeli aty për të dhënë dashuri, aty ngeli për të dhënë në një që tjetër. Aty ose foto direkt në loj, ose foto direkt në loj dhe... Po. Pas taj, vazhdojmë. Një bëllëzyke dhe një pa. Bravo, titulli tjetër. Tjetër. Ku jemi tani? Ky është një lajm në fakt që jam habitur shumë kur e kam lexuar. Julio Iglesias arrestohet sepse ju gjetën në valigje 40 plus kilogram ushqime. Pra më shumë se 40 kilogram ushqime. Dhe di çan kujtoj ato nëna tipike shqiptare që kur ikin te djali në Gjermani ose kudo që të jetë ose në Itali marrin ato rrotën e djathit një herë. Po, rrotën e djathit një, pastërma, dy, fasule dhe raki. Po. Edhe i pako kafe. I pako kafe. Po, edhe mish. Një kecë i vogën. Po. Një stazhonuar mirë. Në aeroportin e New Yorkut. Po. Të ndjerë. Jo, dhe sa shkosit e aeroportin, ke kaluar një katër. Presh. Në stazhonuar. Êshtë bërë pas të rma. Po, është habi në fakt se të ledzosh që Julio Iglesias ka pasur mbi 20 kg mëshime në vete. A jeton shëndetëshëm. Një të shëndeshëm, nuk i ka bese fe vëndit ku do të shkoj. Po, edhe ka marrë në vetër. Êshtë manjak në ushqim, ndoshta dhe... Ka thënë ajë sa të helmojë mu në këtë mosh, gjukon të gjithë më bëhe dërman të një në këtë mosh. Dhe sa të më vidhosni dhe njërë, po i marrë më mirë me vete të paguin dhe një gjobë. Po shumë haka këmër zëtë. Po, nuk i kishte për një ditë. I ka dajme racione. A, nuk i kishte për një ditë. Pra, për sa ditë. Ja, më thuaj, për 7 ditë. Ka që për të qëndruar. Jo. Po, pra, për 7 ditë, 20 kile plus, jo, unë mendoj që ka qëtë më shumë se 7 ditë. Po, mund të ketë quar më të një miku vetë, i ka thënë, të kam bërë një fërges. Të kam bërë pasaret e vitit. Të kam bërë një fërges me duart e mia. Jam kurioze të di frutat ose perimet e posaçme, ushqimi që ka zgjedhur, se mund të jenë vetëm tre lloje në sasi të madhe. Ja, ato nuk ishin të theksuara. Deri aty nuk ishte shkuar, po të gjithë ishim kuriozë në fakt. Kur shek kështu duket sikur ka marr patull xhan, do ma. Jo, ka marr perime. Është, po, treg, do ikë do hapi një treg. Nuk ka perime. Kemi titull tjetër. Në aeroport. S'kemi titull tjetër. Ashtu, po tani, do ndjekim video. Kemi video, e këthëm brapë sot rrët një historisë. E po mirë, pas kajtë. Ndjekim video. Video. Ja. Ja, besi. Bravo, Bisha. Ja, pra kujet. Bravo. Sezonja, bravo. Go. Kështu jemi në mëgjes. Bram, ozo. O, që mega, bravo. Si jemi fix të gjithë në soj. All this my shit. All the girls stop to feel like this. You walk, you walk. Qa të meri. Ja, me që po flisnim pra për...
për shumë atë legve që janë hedhur në dasmën e Erken Sivës. Ata, numëroj e ishtë. Notoj. E, me saksofoni ka numëru, ta të mu. Sa mirë punojnë edhe vejtë, punojnë mirë. E, mirë, mirë. Si luajnë qunat aty, zdun t'ja din për lodhja, zdun t'ja din për orë. Mr. Bombastic. Ja, ky është magjistar. Bravo. Bravo. Falçë. Ka pas kalitera, ton andra sui, to gjitona. E gjigante. E qeshur, o zotë. Përshëndetje për ata që merren me punën tonë. Po, përshëndesim pak, i përshëndesim. Ju duam shumë. Po përshëndetim me shumë. Do mos me punën tuaj, disa janë marrë për të. Ju dua shumë. Me çdo mëngjes e themi mirëmëngjes, se e dim që po na shohin. Me themi kush nuk na shikon. Të lutem. Ne themi të gjithën, në gjithë ato. Kush nuk na shikon ne? Edhe pse na shikojnë edhe kanë dhe kritika sa me, si ishin ato? Kritika. Jo, po ju e nisni ditën me të qeshur, po vërtet kaq pozitiv jeni apo bëni kohë apo kështu që është. Jo, po komplimentoni njëri tjetrin pas fundit. Ja, shikon sot nuk më bën kompliment për lulushtrydhet e mia. Shikon se ti i ke fare, ti shikon komplimentin. Po, mbaj komplimentin e lulushtrydhëve të mia që kishe. Po, ndryshon bazën. Ndryshon sfondin. Shumë shkoj të bënit njëtë në dhuratë, ja, tjetër. Jo. Jemi lidhur mënderisht të shumë. Fajn, jo, po mirë të pak të në... Po përveç asaj. Dilvin ka ditur që ne ta në kombinoj. Asaj i jep beshën, mua mjep të zezën, në ditë ndryshme dhe ka të një. Ju ka bërë ta shumë të prafur të, ju ka lidhur. A thua? Pa, pa. Në ka lidhur. Do të saj disim edhe ty të lidhë. Po më jepni dhe mua një me lulleshtrydhe. Ore ti mirë me lulleshtrydhe që s'po gjen gjës, po has një lulleshtrydhe. Po me flokë çfarë ke bërë? S'kam pyetur. Do të vinë në një ditë me flokë këtu në emision, do a bitesh. Do thush na i bëri ky flokët, po surprizë. Ah. Kam gjenë një. Gjithsesi jeni në rrugë të mbarë. Shpejt, po po po. Jam duke u mendu. Po që një ditë të bukur. Po mendoj gjatë se jam ke parë mua, po mendoj gjatë muzikës së gjosha. Jemi bam bam bam. Po po. E drejt për drejt. Mos më ndaj. Ti sa u mendove, ë? Vazhdojmë. Po, peti bëri asgjë. Asgjë. Një bëri më ujë. Tak, tak, ti. Po, po. Edhe ti. Edhe unë. Kështu që? Por edhe ti. Por edhe ti, po. Vazhdojmë. Jo, jo. Çu do vazhdoj? Horoskopi. Jo, jo. Jo, prit, prit. Po se na është ndryshuar rrjedha. Jo, jam shumë dakord. Po mirë, ne mund ta çojmë rrjedhën atje ku duam prapë. Jo, nuk ka problem. Ne shkojmë direkt me vërtet te horoskopi, nëse ky nuk do që ti prezantojmë të ftuarit. Gjithsesi, pjesën e parë, ftuari i parë do jetë njeriu i sakrificës për të çuar dhe për të realizuar meshën e shenjt, bëri tetë rrugë për të çuar meshën e shenjt në vend për ta realizuar, në mes të acarit, në mes të dëborës, në mes të të ftohtit. Është dom Gabriel Grabanica, është prifti i cili nga ulqini ka bërë këtë sakrifice për në tropoj. Pastaj do të kemi një çift shumë simpatik nga Anglia, na tregon historinë e tyre të dashurisë, plus që kanë bërë dhe një njoftim rrjete sociale, është çart TikTok-u duke komentuar. Po, po, kemi që djem, zgjohem me SN, ai ka thënë vetë që është më mirë të zgjohesh me SN se me grupin, sa me kohë, ja stuk të tu këtu me kritikën. Edhe më pas do të kemi një tjetër personazh i njohur në fakt në TikTok, Kenny Gjyla, por ai është tipiku i çunave që imiton dhe krijon situata që janë të ngjashme me baballarët shqiptar. Do të kemi lidhje me Skype, do të shohim edhe videot e tij që janë virale tashmë në rrjetet sociale. Por para se sa të shkojmë atje, ndjekim Dashën. Horoskopi. Dashi, Mërkuri do ju ndihmojë të largoni rutinën nga jeta juaj në çift gjatë kësaj dite. Duhet të shtoni edhe pak dozat e imagjinatës në mënyrë që atmosfera të ngrohet. Beqarët nuk do kenë dashuri me shikim të parë as sot dhe kjo do i zhgënjej paksa. Në planin financiar nuk duhet ta humni optimizmin dhe sikur të përballeni me vështirësi. Me durim gjithçka mund të zgjidhet. Demi, ditë shumë e paqëndrueshme kjo sotmja për ata që janë në një lidhje. Nuk do keni një komunikim të mirë me partnerin dhe kjo mund të sjellë goxha probleme. Beqarët nuk do e kërkojnë me ngulm princin e kaltër, por në fakt për ta do ndodh diçka e mrekullueshme dhe e papritur. Financat do përmirësohen ndjeshëm fal një llotarie që mund të fitoni.
binjakët. Tregoni gjithkohë se disponueshëm për partnerin tuaj sot dhe jepini atij ndihmën e duhur nëse do ua kërkojë. Toleranca gjithashtu do ishte një virtyt i çmuar. Beqarat nga ana tjetër mund të fillojnë dashuri pasionante me disa persona që i kanë njohur që në fëmijëri. Me financat duhet të tregoni shumë të matur, edhe shpenzimet e nevojshme duhet i kryeni me kujdes. Gaforia. Nëse kohët e fundit e keni neglizhuar partnerin tuaj, sot duhet kujdeseni më tepër për të dhe t'ja plotësoni dëshirat. Ka disa personat e jashtëm që po presin rastin tua rrëmbejnë, kështu që mos ua plotësoni dëshirat. Beqarat do jenë në një ditë shumë të zakonshme. Në planin financiar, situata do të vazhdojë të mbetet e njëjtë, por të paktën probleme nuk do ketë. Luani. Duhet me patjetër t'i sqaroni mosmarrveshjet që keni patur në jetën tuaj në çift dhe të filloni të bëni plane për të ardhmen. Nëse lini gjithçka pas dore, do jetë tepër vonë. Për beqarët do jetë ditë e nxehtë dhe mbushur me emocione. Ëndrat tuaja do fillojnë të realizohen një nga një. Situata financiare do jetë mjaft përshtjelluese, prandaj kujdes me shpenzimet. Virgjëresha. Asgjë nuk do shkojë sipas parashikimeve tuaja gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Prandaj bëni shumë kujdes me ato që do thoni. Partneri nuk do jetë me humor të mirë dhe do i ngelet qejfi shpejt. Beqarat do kenë prioritete të tjera, të cilat nuk lidhen me dashurinë. Situata financiare do jetë shumë shqetësuese dhe problematike. Kërkoni ndihmë. Peshorja. Do vendosni një farë distance me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe ambienti në çift do fillojë të ftohet. Yjet këshillojnë të mos e lëshoni veten dhe t'ja lini gjithçka kohës, sepse nuk do arrini të ruani lidhjen e krijuar prej kohësh. Beqarët duhet të tregojnë paksa të rezervuar me personat që do takojnë. Financat do mbrohen gjatë gjithë kohës nga planetet. Akrepi. Jeta juaj sentimentale do jetë shumë më e bukur se sa ju e kishit menduar. Do arrini të shprehni më lirshëm ndjenjat dhe do jeni të gatshëm të përjetoni eksperienca të reja me partnerin. Beqarët duhet të tregohen më të arsyeshëm dhe jo të jepen të pare që do ju dalë për para. Të ardhurat do fillojnë nga pak të stabilizohen, edhe në këtë plan do të ndiheni më të qetë. Shigjetari. Do keni konflikte të shumta me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe nuk do arrini do të flisni qetësisht me të. Gjithsesi, yjet këshillojnë të mos dorëzoheni deri në minutën e fundit. Beqarët do jenë me humor të mirë dhe do tregohen më të hapur ndaj takimeve. Financat do jenë paksa të ndërlikuara, por me ndihmën e miqve mund t'ja dilni mban ta stabilizoni situatën. Britsjapi. Një klime ngrohtë bashkëpunimi do mbizotrojë gjatë gjithë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Së bashku me partnerin do thurni edhe plane për të ardhmen. Beqarat nga ana tjetër do kenë një ditë plotë për plot me takime interesante. Mendohuni mirë dhe qetë, bëni zgjedhjen e duhur. Financat do jenë paksa delikate sepse do ju duhet të kryeni shpenzime të mëdha, por të domosdoshme. Ujori. Partneri do ketë shumë angazhime gjatë kësaj dite dhe nuk do mund t'ju kushtojë dot aq kohë sa dëshironi. Mundohuni të tregoni më të kuptueshëm dhe të mos i mbani atij më ri. Beqarët duhet i shprehin pëlqimet dhe jo të mbyllen në vetvete. Në planin financiar mund t'ja lejoni vetes edhe ndonjë shpenzim më tepër tani që situata është më e qëndrueshme. Peshqit. Çdo gjë do shkojë më së miri ndërmjet jush dhe atij që keni në krah gjatë kësaj dite. Madje do i zgjidhni me shumë qetësi problemet që keni patur. Nuk do nguroni as të kërkoni falje nëse e keni pasur ju gabimin. Beqarët duhet ta lënë veten të lirë dhe të mos bëjnë çmenduri për të gjetur princin e kaltër. Në planin financiar do jeni të detyruar të merrni disa masa strikte. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme. Rikthehemi në studio. Jemi. Japim një lajm të fundit? Po. Sa po na erdhi një lajm të fundit nga Ridvan Tahiri, tashmë dhe thotë se të lënduarit janë nisur drejt spitalit. Ah. Fatmirësisht, kjo është një lajm mirë që ndryra ka qenë e shpejtë dhe shpresojmë që të lënduarit të jenë së shpejti shëndosh e mirë. Dhe do të kalojmë tek një tjetër sakrificë këtyre ditëve të ftohta, ma do t'i marrim edhe atij një opinion, një mendim për situatën dhe për këtë rast në veçantë. Ditë të ftohta të janarit. Edhe jo të ftohta se të ngrira edhe të vështira, na doli edhe merim. Mm. Kemi në Skype nga Ulqini Dom Gabriel Grabanica, është prifti i cili ka sakrifikuar dhe ka udhëtuar mbi 8 orë në këmb për të çuar misionin e tij
shpirtëror, aq shumë të veçantë në vend. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes nga Ulqini, mirëmëngjes. Ju të përshëndesim. Atëherë, nëse je në dieni të lajmit që u raportuar shumë herë të mëngjes, ne sapo e nisëm, ka nisur dita sot me një lajm të vështirë tem në një farë mënyrë për alpinistët e lënduar në majt korabit. Në Bjeshk, kanë qenë shteta zviceran, por edhe shqiptar dhe grupi i kërkim shpëtimit gjithashtu. Meqense ju e dini këtë situatë dhe nuk është e reparë siç bëhet këtë mision si një alpinist i veçantë, si një prift ndryshe, jo i zakonshëm, atipik do të thoja. Çfarë mendimi keni për këtë situatë dhe këtë vështirësi që kalohen nëpër Bjeshkës shqiptare? Po solidarizohen plotësisht me gjithë ata të lënduar apo të plagosur, tash nuk e di mend e bash saktë se si janë gjendja tyre, por edhe na vjen keq kur ndodhin këto raste për arsye se këto raste dalin për ta shiu borën, ato ngjitjet alpinistike, shëtitjet nëpër borë, por nganjëherë mund të kthehen në fatkeqësi. Kjo themi është edhe e prishme, është normale në situatat e tilla, por kam lexuar shumë këtë ditë se do të kemi kujdes maksimal në ditët e para kur ka rreshje bore, sipas ekspertëve të kësaj fushe. E kështu që ju baj apel edhe tjere që janë për këto ditë nëpër Alpe, nëpër ecje, nëpër borë, që të kenë kujdes maksimal edhe të jenë përgatitur në sa është e mundshme. Dhe sigurisht që edhe ju keni bërë sakrifica të tilla. Niseni për një mision, por pastaj rruga ka edhe peripecitë e veta. Keni udhëtuar prej 8 orësh në këmbë. Rrezik, sakrificë, na thuaj. Po, ishte në rastin e festës së curave tepërm në festës së Shmasianit, që është festë e hershme e besimtare katolike. Po. Unë me një grup jemi nisë për shku në curaj, për të celebru, për të përkujtue shtegun, gjurmet, rrugën të cilën e kanë ba me qindra vjetë, besimtarët, po edhe mysafirët të cilët kanë shku për me celebru, me festue festën e Shmasianit në curaj tepërm. Jemi nisë në një kohë të mirë, themi ashtu, dimërore po si po, por shumë qetë. Pasta edhe ne kemi përfundu në një kohë me shi, me rëbeshët mëdhaja shiut, me një shtegë shumë të vështirë, pasta edhe këthimi po ashtu me reshje bore dhe projet e egrat, themi ashtu, me ujë. A ju keni patur ndo një incident të vogël, se sigurisht që... A keni patur ndo një loj incidenti, po themi që ju ka penguar për disa orë ndoshta, apo... Faleminderit Zotit, jo. Sa mirë. Edhe pse ishte temperaturat rrëth -8, -10, edhe është dashë që dej në brez të futena në ujë, mund qëtë incident për vetë faktin se në -10 je i lagur deri në brez, kjo të regon se mund të kakton të ndonje përkecim të shëndetit dhe trupit gjithësësi. Sa motivue se është në vetë vete për të bërë këtë rukëtim, për të quar pra fjallin e Zotit në curaj? Atje këtë dimër jetojnë tre persona. Tre persona? Ata kanë mujtë me celebru, po, në gjithë shratin. Wow. Ata kanë mujtë me celebru e festën e Shmasianit, thejmë ashtu ndoshta dhe pani me eshtimen, por është një dedikimi imi edhe për të kujtu të kalumen, sepse në atë shatë kanë jetu rrëth 800 dhe 1000 persona, thejmë 50 vite, 60 vite, 100 vite më përpara. Po, dhe tashmë? Atër për kujtu e sakrificën e mundin e atyre banorve, po për kujtu edhe sakrificën e mundin e gjithë mysafirëve, sepse në festën e Shmasianit i shtoheshin edhe 5-600 mysafirë nga Thethi, nga Legbibaj, Trupoja, Dugagjinis që kanë marë pjesë në për familjet e curajve, kështu që ishte një solidarizim edhe me ata që në historikisht kanë shku në curaj. Po, dhe
kur ata ju pan aty, sepse për te i meshës së shenjë që keni mbajtur, reziku ishte i madh derisa të shkonit atje. Dhe për tre persona më pas të, të realizosh të bësh meshën është i jep tjetër kuptim dhe tjetër rëndësi. Më thënë drejten, ne morëm me qelsat e një bujtine aty, me pronar Viktorin, Viktor Prebibaj, edhe kur ata dy persona që ishin në Curra i kanë pa o gjakun duke bat tym, në një farë mënyre, s'kan mujtë me besu se kush ke dit, ka marrë rrugën për me mri në Curra. Pa ke qëdiqme se kush ka mujtë me ardhë. Edhe pasaj na erdhë me njëherë për na përshëndet, bisedu me ta dhe ishte i befasum për arsye se nuk pritej në një ditë tillë dikur të bante rrugën e Curra i poshtë, Curra i epërm, sepse ajo edhe gjatë verës i ka rreziqet e veta për arsye të rilievit të ati shtegu. E sidomos ashtë e famshme, thejmë ashtë e famshme, edhe shqetësuese rrjedhat e fuqishme të projeve që janë, që kalojnë përmes shtegut. Dom Gabriel, a është kjo një nga ato momentet që ti thua sakrifica për misionin tënd, u realizua me sukses, u krye me sukses më së miri, por ti jep një lloj kënaqësie më vete që ti e realizon misionin tënd edhe në ato kushte? Po patjetër, kur gjithçka përfundon si përfundoi ky shteg tim, së bashku me gjithë ekipin, me djem prej Dardanie dhe me miqët e mi të ngushtë, është ai ngushëllim, por në atë shteg, për posë rrezikshmërisë të madhe, është edhe mungesa rrjetit telefonik, do më thonë, edhe nëse dëshiron me kërku e ndim, me ndonë do një fatkesi, do të paku, nëse mund të levit dikush, do të mas pak të edhe një 2 orë për të ecë për me ranë rrjetit telefonike për kërku ndim. Po, gjatë jetës, gjatë karierës suaj, keni pasur momentet të tjera, ose sfidat të tjera se kjo që ju sapo keni bërë tashmë? Kisha me thënë, këtë shteg e baj jo më pak si 4-5 herë në vjetë. Kjo është shtegu im edhe fshati im më i preferuar. Edhe e baj vetëm për të kujtu historinë e lavdishme të asaj zonë, të asaj treve. Por jo, shteg ose ecje ma e fort, ma rrezikshme, po dhe ma kuptim plote, jo, nuk kam pasë sësa kështë e gjellë kjo ecje. Po si nisi kjo dashuri e juaj e për alpinizmin? Se jeni gjithë periudhën e vitit? Pa. Gjithë shqiptaret në vete janë alpinista, dhe pse jo ashtu të themi alpinistat mirë fillë, sepse jeta, fshatrat tona, rileve tona, ku kemi jetu e ku kemi rritë shtatin, e kemi përjetu e rrugtime tila, ecje tila, sepse vonë ka ardhe asfalti, vonë ka nërë rrugte për makina, përso që jemi rritë, jemi brumos në këtë ecje, pas taj edhe dëshira për me eksperu natyrën edhe me tepër, ndërthurën të bashku edhe dan nga dale formohet një dëshirë për mi dashtë male. Dakor, por ju jeni i tjetër misione dhe prandaj kjo është një gjë e rrallë për njështë që e dëgjojnë. Që një prift me misionet të tjera, sepse nuk e kemi parë, në fakt po, nuk e kemi parë asu prift tjetër që ta bëjë këtë gjë. Kohen e lirë e kaloj në Alpe, dhe pas taj, disa dhe tyra kur marrë si puna e Currajve, për që mesh, për celebru mesh, për festat ndryshme, në koordinim me shokët e mi, me shtarë që i kam këto, sepse unë kam dy kishtë që kujdesim, dhe këta do të kenë shërbimin. Kur une nuk gjindem këto, i kam shokët e mi me shtarë që më zëvendësojnë dhe une marrë dhe tyra tjera, si kurse ishte kja për me celebru një mesh në Curra i Tepërm apo në ndonjë vend tjetër. Në sa vëndet të Shqipëris ju keni qënë? Si alpinist? Si alpinist, në këtë rast, po. Po, ka shumë vende, së mund t'i numëroj, janë tre shifrorë, në bi 100, Tre shifrorë. Ka endë tjera. Rëtë cilës moshe ke njësur? Rëtë cilës moshe ke njësur? Këtë pasion? 22, 23 vjeqë, kështu dal nga dal duke ecë me program, se unë thash në edhe në shatra tona, në vendin tim, vendlin tim e ku jam rritë, ka kënë jetë alpinistike, të themashtu.
Aha, po sa vende mund t'ju ke ngelur tashmë për të parë në Shqipëri ose le themi çfarë plane shkeni, ku mund të shkoni tashmë së afërmi? Më së afërmi kohët fundit, edhe kur është kështu pak e moti dimëror, pranveror që është me ngrica dhe ekstrem, eksploroj me tepër malësinë e Tuzit, themi ashtu. Po. Mbi malësinë e Shkodrës në territorin e Malit Zi, që është pjesa e Grudës, pjesa e Hotit, Kojes, Trabojinit, Malit e Qiqit, ishte hera fundit që kemi bënë ecje, ku është ngritë të flamuri 1911 nga Dexhe Luli, e jam i orientuar në këtë zonë. Pastaj, kjo arrin në tjetër nivel. Ne themi që një prif si Dom Gabriel ka vizituar shumicën, po ndoshta jo 100% të territorit të Shqipërisë, por një pjesë të mirë të Shqipërisë. Mund ta themi 90%? Mos po themi 100% mëse ka ngelur disa vende kështu tek tuk. Trojet shqiptare nuk janë krejt të vogla si mendojmë, jo, janë. E pra, ja të... Jo, ashtë më tepër e thënë nga ju që si alpinist pa tjetër që duke në kohë më të mdaj për të vizituar dhe për shkuar. Ne që si kemi vizituar nga duke si të vogla. Pa, ma ja, se janë du tre vënde, janë. Po janë vërtet nga këto... Në hartë, në fakt është e vogël, por shtigje dhe fshatra, si puna të surave, mund ketë edhe ka dhe edhe tjera në tjera vendën. Unë një dhe në zonën e Kelmendit, jo ndoshta 5-6 orë dhe në 8 orë etje, por 1 orë gjysë, 2 orë, endë egzistojnë shatrat që do të banë shtigje kemësore për të mërri dhe e familje. Ju gjithmonë jeni i njëti grup që lëvizni në për shtigje ose në rrugtime të uaj, i njëti grup alpinistës? Me mish të uaj? Jo, nuk kemi, si me thonë, një grup të caktuar. Unë i bashkohem her mas herë grupeve tjera. Në malësi të Tuzit i bashkohem me malësi Adventurë, që është guida në tënë Plumaj, edhe me ta gjithmonë, pastaj për trupoj jam gjithmonë me Qesë për Bibajnë, të dhaj një guida nga me origjinë nga Curajt e Epërme, por këtë radhë nuk është bashku me ne, pastaj në Kosovë me Adriatikë Caferin, me shumë guida, me shumë grupe, që ju bashkona ose herë mas herë edhe personat e tjil ose alpinistat e tjil bashkona edhe me mu kur e japë një program timin edhe pse ka karakter edhe fetar. Unë të duhet të dija se cili është e vënd që është i veçan në zemrën tuaj, që i keni vizituar dhe i ka ngelur në mëndje, keni thënë që po, unë pjesën tjetër tjetës duhet të vazhdoj të ky vënd. Ashtë opcion Curajt e Epërm edhe Lepusha, dhe më thonë, këto dyja për mu janë alfa e omega e trojeve shqiptare, pa dashtë me lënë anash edhe tjera fshatra, dhe ato që nuk i kam vizitu, që e kam për obligim, thajmë ashtë to. Edhe Lepusha duke si kur shkëtyr edhe në një zonë turistike tashma, apo jo? Po, Lepusha... Edhe Lepusha do të ketë edhe perspektivë, sepse ka edhe rrugën automobilistike dhe aty. Pastaj ka një natyrë tjerë zakonshme, s'po flasë për ushqimin që është i mrekullueshëm 100% vendor. S'po flasin për ajrin, pastaj edhe për... Pastaj edhe një hitje dhe bin 2000 metra që janë rrëth Lepushës, Maja Trojanit, Maja Vajushës, Drysh Dollit e tjere tjere. Do më thënë, atje e shikon vete në ndonjë nga ato shtëpiza tipike që janë të asaj zona, për të kaluar... Po, pasi që është me ofër se sa Curajt e Epërm, por nuk është edhe i përështu edhe opcioni për Curajt e Epërm, natyrisht kërkuat edhe diqka do një investim minimal, spaku për rjetët telefonike, për arsye emergjense e tjere tjere, të cila do të vinë me sigurin të ardhmen. Sa, e gjithë biseta ishte shumë e veçanë, duke marrë edhe pjesën e misionit shpirtëror, pastaj të alpinizmit, një tjetër misioni bashkuar me pasionin e Dom Gabrielit, i këti priftit rralë, ne thamë që në filim, që nuk në ndodhë shpeshë të mësojnë historit të tila. Ne jemi mësua që priftin të shikojmë të kisha, po jo priftin në malë, alpinist. Po, Prifnit kanë jetu në Curajt e Epërm, në Curajt Poshtëm, kanë majtë liturgji, bëtë fjallë para shumë dekadave. Po, mirë, ka shumë pjesë e misionit të tyre, pa tjetër, por këshu si ju, ndoshta për të bërë gjithë të rrugë, për tre personet, për tre banor atje, i kalon pak
edhe të menduar se ka shkuar. Pra, për këtë të duar të lokasim. Ishte mesha ma e bukur se sa të celebroja në sheshin e Shëntjetrit në Vatikan. Shumë e bukur kjo. Shumë e bukur dhe shumë falemderit që patë mundësin që të bëndim në këtë bisedit në sot, me të tanisnim edhe me energjit mirë, edhe duke dhe një mesaj për gjithë shikuesit e zgjome më së në. Të përshëndesin dhe falemderit shumë që ishe sot. Falemderit. Përshëndetje edhe për ju në studio. Ishte krajësi. Gjithë të mirat, më bafshim. Shumë interesant. Në fakt, urimi më i mirë që mund t'i bëjmë është që pas gjithmonë rrugtime të tilla. Po. Ai e ka me qejf tashmë këtë gjë, kështu që. Po, rrugë të sukses. Ka pasion, pa diskutim. Ka pasion, ai nuk e ndan dot tashmë atë gavetje. Ai ri edhe thot, "Oh, pritet ndonjë shumë." Po, ndonjë shumë duhet lëviz tani. Pastaj bën ikën e 91%, 95%, kur ta bën 100%, do shikojmë ne Don Gabrielin me atë shtëpizën tipike që kishte dëshirë që në lëpush të paktën ose në curaj. Që të vazhdojnë dhe pjesën e ti tjetër. Nuk ka zgjedhur kot, që jam ka vënë gishtin, se njëri që ka utuar gjithandej i di terrenet, a i është terreni i vështirë, tha, por do bëhet. Janë zona fantastike, në fakt. Po, përtjetuar. Do ikim në tani, se ata kanë dhënë... Ne këtu, në sfinë këtu. Jo, e di pëse do ikim ne, sepse ata kanë bërë njoftimin që ditë në djeshme. I ka thënë edhe orarin. Jo po në Greqi është kjo orë, jo po në Angji është të orë, jo po në po... Ishte një njoftim fantastik. Edhe në fakt është bërë nami me video në tyre. Nuk e di se sa shumë njërës kanë reaguar në TikTok në videon që ata kanë hedhur. Shkëputemi shumë pak edhe pasaj kur të kthejemi, do më tënë, do kemi video në tyre, se do të ajpëm që tani, apo... Jo. Kur të kthejemi? U shkëput, po ne jemi rikëtyrë. Jemi rikëtyrë. Ne jemi rikëtyrë pa shkëputje, me një shkëputje shumë të shkurëtër. O qaj e zotë. O zotë i madhë. O zotë. E dikim atë videon që është bërë virale nga i njoftimi djeshëm. Pa, pa. Dhe ta dim se ku shë janë testuar? Namin. Në tekstuar. Namin. Dhe ta shkëm në korealit sa ka shkuar, po e pas videos. Se do the edhe një tjetër, po e them pas taj. Të kurtuash. Japim. O zot. Qa kemë? Ku shërdi? Me thëmë fel. Të shojmë. Okej. Okej, e gjimë... E gjeni putur në 90 gradë, më duke të regjia. E paketum. Robat e bardha në 90 gradë, në këshin dalë pak... Në gjitha rasat, ata kanë bërë njëftimin, ja do të gjejmë me Lorena. Po. Po t'i prezentojmë tëftuarit me mirë, njërë se mos në presin. Lorena Prifte dhe Ilias... Janë duke në pritur. Janë duke në pritur. Ilias Soli. Soli apo Soli? Këtë do t'a pysim. Te ka po qifë, që është kjo më? Në gjitha raset, Lorena dhe Ilia, më në kam suar të në, Ilia, po së gjomë! Mirë më njësi! Mirë më njësi! Mirë më njësi! Mirë më njësi! E, po keni bërë namin mërë me atë videon, vetëm po në tagoni, dje, njërës nga më të ndryshmi, tha, që ka ndodhur? Në e dhata të dozën e bugur të energjisë që dje. Vetëm e grem pak zërë energjia, ju lutëm. Se nuk dhe gjojë mirë këtu në studio. Mirë më njësi. Urimë për emisionin. Falemderit. Mirë se erdët. Falemderit, ne për ftesën. Falemderit ftesën, mirë më njësi. O, e fkari stume. Shqip të lutëm. Shqip? Po, se ju lajmërimet i kini bërë për orën e Greqisë, për orën e Anglisë, dhe për Shqipërinë. Po, pse kështu këto të rëndjetën? Për të qënë në sa ma afer edhe publikut tu, a ndjekësve të tu në TikTok? Po, dhe për njerëzit që kemi në këto shtete. Po, familjar. Një pjesë të familjes në Shqipëri, një pjesë në Greqi dhe pjesë të tjetër në Anglisë. Për familjarët se familjarët edhe i lajmëron, në? Po. Më kolaj. Por edhe për fansat. Po. Dhe fansat e kanë quar videon 80.3000. A, që ka shkuar tani? Po, sa po e pash, në kohë reale komplet. Nga 10 deri sot. Ka filluar vetëm reagime, tani në thuaj, njoftimi i jotë Lorë për Lian. Ishte që të mos prishte jastëkët, apo që të bësh e gati? Të bësh gati, po edhe ato jastëkët i kam qik mikrobun në shpikur mi prish. Dhe me shtenë në ajo që më ka smonë më shumë. Tani, Ilia do të në thotë këtë anën tjetër, nëse është siklet të bësh video me Lorin, apo tashmë je futur ti në linjë?
Të ka zënë halli, do me thëmë. Është tamam si që thatë. Në fillim ka qenë siklet, tani është bërë detyrim. Detyrim për caktim. Po, mësohet njerë ju, mësohet. Po, kam për shtypjen se nuk je mësuar akoma, je në fazët e para të mësuarit. Fillojmë pak me ndrojtje, pastaj na del ndrojtja, pastaj na pëlqen dhe pak. Shtim kohën. Qiko, kam përshtypjen që shumë bashkëshort, pra shumë burra, le themi, kështu, e ndjejmë vetën në ato video që ju bëni. Për mua është pak e thjeshtë, sepse ne bëjmë dhe gjatë ditës të tila gjëra. Okej, pikërisht. Edhe i kopjojmë pastaj. Okej. Është pak e thjeshtë. Kopjoni vetën tuaj. Ajo që ne themi është gjithmonë, uaj, për që thamë tani, për shumë edhe qeshim bashkë, edhe themi, ajde ta filmojmë, da edhim dhe këtë në TikTok. Edhe gjithmonë vete veni variale videot. Se janë të vëteta, në ditë e përdiqme, kështë ta themë, në jetë e përdiqme. Po në situatë ku zinje, bënë ju video për të bërë virale, për shumë se... Pa tjetër. E pra, dhe bënë edhe këtë kompromis. Ka jeshti lash për të kjesuar ujrat. A ty i li ashtu. Po, pa tjetër të shfar video. Gjithmon gati. Ne i kemi disa nga video të shfar. Po? Më falë. Jo, s'ka që, më thuaj. Jo, kjo është një tips për qitën nga njerë gurëzien, ta hedhin në humor. Po. Ja që të ndiqet, në ndiqet kjo këshirë. I marin gjërat më me sportivitet. Po. Po s'kam pëse, edhe i dhe në aty video, bënë edhe like të duje, bënë edhe share gjithse cili dhe opa, ama shikon, si avleti që të zhjesh. Ndjekim kolazhin e videove tuaja. E kemi regjiave të në njëfton një luta. Të vetë të bëj pak botox këtu. Se kam zaruta. Po bëj botox, dhe ashme box. Kënga që po më dedikon buri sot. Tu vojnë me vetës, ma kënë zjefës, anë fërshëm shërvesh, nga pilarë në Amsterdam, të lasë bandi do që të kam. Dhe ka lalli shpim, dhe ka lalli gjan, dhe ka lalli zemër. Sot do flasim për dhunën në familje. Në qofë se ju ndjenë në rezik, kjo është shënja që mund të bëni që në... Më li të bëj një video, re! Kërko falje! Lëra, seriosisht, anë i e mëzidu për këtë gjë. Okej, vajta piva një kafe me një vajzë. Okej, e mora e përqavova i kirasa kafen, okej. E punë edhe pak në fakje. Nuk është arsye kjo të mëzitesh. Po, qëtëso, nuk është arsye kjo të mërzitesh. E bëra njëherë, njëria bëj gabime. Kërkoj një milion herë të falur. Nuk ka që i ke parë në ëndrë të gjitha këto gjëra. Prapë të kërkoj të falur. Njëria më gaboj. Ëndra dhe njëherë dalin të vërteta, ta dish, prandaj. Më mirë thoj fal tani edhe... Inshallah dalin të vërteta. Më fal pak, më bleve lule. Dhe 12 pound e gjysëm për atë tuk me lule. Jo, me dhe në plota. Me se vaturit. Je ullur këtu, ha? Je ullur. Mirë që ullë, nuk e regulloj e do të pastajt. Ja, këshu, është bler me lek. Të majmë shpin të bukur. Edhe këtër këshu. Edhe kur të ullë është ullu këshu. Po patë e mundësi. Ja, këshu. S'ke se të ullë është mbi këtër, kupton? Kaq. Another banger, baby, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, fanta. Genial në këtë video. Ajo shkel me fundit ishte. Jeni shumë të mirë, video të e janë vërdet shumë lezeqma. Po qa sekreti keni për këtë harmoni, kaq të bugur që del në video tashma, për këtë loj gjetje, kaq fantastike. Êshtë shenja, rej. Shenja? Ajo shenja. E mësuam gjithë tashma këtë shenjën. Si shikon Ilia. Pojnë.
I dash lejen. Forti që mos të flasë unë. Jo, po vërtet. Unë besoj se është ajo marrëdhënie mirë që kemi dhe që do ka shumë njëri tjetrin. Atë u besoj unë. Po Ilia ç'a beson? Okej, qartë. U mor vesh. Po shiko, ndoshta është edhe marrëdhënia e ndërtuar prej vitesh, edhe në një farë mënyre për të zbuluar pak edhe historinë tuaj të dashurisë, historinë tuaj të njohjes. Kjo ka qenë një ndër pyetjet e shumta në profilin tënd Lor, ku njerëzit pyesin po ju të dy si jeni njohur, mos ndoshta jeni njohur kështu apo me dokumente apo po, u martuan për çështje letrash. Po jo, na tregoni pak. Po, është një pyetje që kam më kanë bërë shumë në TikTok, edhe të gjithë pastaj kanë komentuar, kanë thënë që kujdes se Ilia kujdese, do t'i djegi letrat Lorena edhe diçka të tilla, po e vërtet është që ne të dy i kishim pasaportat greke para se t'i njofeshim. Po. Te i meritur në Greqi dhe prandaj e morëm dhe pasaportën atëre. Si jeni njohur ju të dy, Lor? Ilia punon të restoranti që ishin shok familjar, ndërkohë punon dhe kushuriri im atje, edhe njofa nga kushuriri më shumë, edhe na që venim shpesh tek ai lokal. Po të bëri një kështu, patë një tik, patë një shkëndi, sa po e pe apo? Unë atë që thash dhe në video gjithmonë, edhe sem të gjithve kur si jemi njohur, është ajo që ma bëri një klik. E, pra. Si thonë që okay. Bëri një klik, ajo është vërtet. Unë e kuptova që ajo është e vërtet që thonë. Edhe aty unë djeva e sigur që ky ishte e burim për jetë. Ilia, që mendim ke ti për të klikun? Si shësiri. Se është i mata, e? Tani, ne meshkujt i fshejmë pak ndjenja, nuk jemi ka kësa, sa ju femrat. Po. Ndojemi, jemi pak më të urës. Po. Po ty të bëri për shtypje, në informë. Ka të drejtë, normal që ka të drejtë. Pa tjetër, sepse kur vajta dhe kërkova pas një muaj për nuse, do me thënë që ishte diska... Pra pas brenda muajit ti kërkove më një herë dorën, le të themi kështu, Lorena, se kërkove për të martuar? Po aty afër një muaji vajta te shtëpia te prindet e saj. Okej. Okay. Dhe u dorëzova. Po prindrit ishin pak skeptik, domethënë për këtë kohën e shkurtër mbase që ju ishit njohur bashk. E dua o batha, ajo dhe çat të bënte. Ç'është e vërteta? Ishtë ishull i vogli dhe njifeshim, më njifnin, pak a okay. Shumë, pa. Punoja dhe me kushërin e vetë, tha dhe i disa lafe. Pa. Që, ai, foli mirë, ai, kuptohet. Po, foli mirë se s'kishtë në gjithë keqin për të thënë, që se krejta. Ja more kalem në brënda. Pak veten. Dhe më pas si shkua aty në Angli, për t'jetuar aty dhe për t'kryuar familje aty. Ke fjallë. Unë kam qenë në Angli, për para se të njofja Ilien, vajta në Greqi për pushime, Doria Bearit. Një e burin e jetës. Edhe aty e njofa dhe kur ika, për mëron pushimet dhe ika, erdi me mua dhe erdhën bashkë në Angli. Aty ti, Ilia, the për harmonin familjarë dhe për të respektuar vendimin që e ka marrë për ne të dy? Më falni? Aty theti pastaj që Lori ka marrë vendimin për ne të dy, tani është fakti kryer, unë duhet të zhvendosem patjetër në Angli për të jetuar me të. Jo, ç'është e vërteta, edhe unë doja të emigroja sepse punoja me moshën që kisha, doja të bëja diçka tjetër. Isha 30 vjeç, punoja nëpër kamarier ose bartender. Doja të merrej një profesion pak më serioz për të krijuar familje, kuptoni. Po. Dhe si ka qenë gjithmonë një mendje pak a shumë. Po. Por në gjitha rastet ti kishe krijuar një lloj stabiliteti atje punoje dhe ndryshimi si ka qenë për ty, se për shumë njerëz ndryshimi është pak i vështirë. Nuk kishte stabilitet, ishte diçka që është të shtym veten, të nxjerrim lek, po nuk është vetëm të nxjerrësh lek, është të krijosh një bazë diku për të krijuar familje. Tani kjo lloj pune kamarier, bartender nuk është diçka stabil, kështu që është e përkohshme, nuk është e përhershme. Kështu që ndaj dhe donim të emigronim, dëgjonim dhe është më mirë në Angli. Tani do të kthehemi, ç'është e vërteta? Do të ktheheni sërish në Greqi? Jo, jo në Shqipëri. Hajdeni në Shqipëri më mirë. E keni ndruar mendin tani. Shqiponja na i hap krahët me shumë qejf. Gjithmonë hapur shqiponja. Pa tjetër. Na tregoni gjatë jetës tuaj, keni patur momente të vështira që mund keni kaluar dhe
të bëni që marrëdhënia juaj të jetë akoma dhe më e fortë. Patjetër, patjetër. Patjetër, kemi patur shumë vështirësira. Po. Edhe një nga ato, unë e kam bërë dhe video në TikTok. Neve kur kemi ardhur këtu në Angli, pas një viti, unë rashta të zane, edhe atë fëmi unë vajta për ta lindur 9 muajshe në spital, edhe aty doktorët mua më lajmëruan që fëmia nuk ronë. Do me thënë unë e umba fëmin 2 orë para së ta lindja. Çupën e kam patë çupë edhe ka qënë fëmija i parë. Dhe kjo ka qenë tronditje e madhe për ju të dy, fëmija i parë, fëmijë shumë pritur pa diskutim. Ilia, si e ke parë ti Lorenën në atë periudhë, kohë, për pos faktit që duhet patjetër të mblitnit veten të dy, ajo duhet këtë qenë akoma dhe më shumë e tronditur që pati atë lajmë. Sigurisht, për të dy ka qenë një lajmë tronditësh, nuk mund të shprehet me fjalë, por njeri u gjithmonë është i krijuar në të tillë mënyrë që i përballon të gjitha, i gjen fuqinë dhe i përballon të gjitha. Thjesht duhet qetësi dhe duhet të jesh support, duhet të si quhet, ta mbështetësh njeriu tënd. Po, ta suportosh. Ai që është më i dobti duhet mbështetur. Duhet mbështetur sepse ndryshe nuk bën ndryshe. Si u rimë këmbët për të dhënë edhe një mesazh? Duhet përballojë këtë gjëra. Po. Si u rimë këmbët nga kjo situatë për të dhënë një mesazh për njerëz të tjerë që mund të kenë kaluar ose kanë kaluar tani dhe janë në këtë periudhë ndoshta. Në këtë fazë. Urojmë që të mos jetë askush dhe mos e përjetoj si ndjesi, por që nëse ka dhe ju patjetër me influencën tuaj që keni dhe në rrjetet sociale, jeni përpjekur që të jepni një mesazh ndryshe. Un kam një mesazh për të dhënë. Ajo që mua më shpëtoi na gjërat të këqija, ta themi kështu, ndoshta në depresion, ndoshta në shumë gjëra, është mbështetja që kam patë në aburi. Unë dhe sot e kësaj ditë dhe e gjithë jetën time, nuk e them tani na që më dëgjoni Ilia ose kështu, po unë falenderoj Zotin për burin që më ka dhënë. Se po mos ishte kaq suportiv Ilia për mua, Nuk është gjë mirë kur një çift kalon një gjë kaq të tronditse, kaq të keqe, edhe mos të jetë mirë midis tyre, kupton? Po, marrëdhënia e tyre pastaj të krisë. Po. Po më pas si ka qenë vendimi për të pasur edhe një për të pasur fëmijë pra në vazhdimsi në jetën tuaj? Mua doktorat kur më dhan lajmin e keq, më than vet, më than mua si do të lindësh. Kjo është pyetja e parë që më bën. Unë isha në një fazë që nuk mund të ipja mend doktorit qysh dua unë të lind. Ajo është një gjë që ai duhet ta kesh marrë përsipër. Po. Nuk ndodhi kështu që unë i thash, domethënë atë moment që isha i thash që unë do ta lind vetë fëmin. Më lini u thash me kaq, dilni na dhoma po atri vetëm. Desha të vija në gjumë dhe mos ngrihesha më. Aq kuptoj, mbaj mend. Po. Edhe aty ata mua më lanë 39 orë me fëmi në bark, edhe aty unë në ndjeva gati, më erdi një fuqi që se kisha kuptuar nga më erdi, edhe aty thash unë tani jam gati për të lindur, erdhen doktorat edhe unë për 1 orë e 20 minuta kisha lindur. Që është një gjë shumë e vështirë për një fëmi që nuk jeton, se nuk ndihmon dot. Po. Nuk shtynë dhe të një. Aty ku linda unë, atë moment do me thënë, aty kuptova që kisha bërë një, kisha bërë gjë të mirë që linda vetë, se unë pas 6 muajve mund të rria prapë shtatë zane. Nëse e kisha bërë me operim, do të prisja atë gati 2 vjetë që të bëja prapë fëmi. Dhe pasaj vendimi... Edhe aty mora mendimin që desha fëmi dhe nisa sa më shpejt, nuk prita do me thënë kaq shumë, prita 3 muaj edhe pasaj... Lorena, a ka një vajzë, një grua, një nën, një frikë në veten e saj, kur ka kaluar një situatë të tillë dhe thotë që unë do e tentoj sërish, sepse kemi pasur dhe njohim raste pa fund që kanë tentuar dhe 20 vite për të bërë nëna dhe ja kanë arritur. A ka një lloj frike të brëndshme tek ju që e përjetoni këtë sindjesi? Vetëm frikë është ajo që kemi ne, dërsa lindim në fund.
nëse është me sukses, vetëm frikë, asgjë tjetër. Patjetër. Megjithatë pas gjithë këtij kalvari, juve sot gëzoni dy fëmijë? Dy fëmijë, si drita. Ëh? Vajzë dhe djalë janë, çfarë janë? Jo. Jo, ne kemi dy djemë tani. Dy djemë. Ah, okay, ti keni me jetë. Ti keni me jetë. Faleminderit. Sa bukur që i del kjo like kështu more. S'na kishte dalë asnjëherë deri më tani. E parë më shumë po na del kështu live. Dhe jeni vërtet shumë të këndshëm. Po, kam. Po, po, më thuaj. Kam një mesazh se ne jemi krishterë, ortodox. Edhe sot djali i madh mua më ka emrin, quhet Anastas. Oh, sa bukur. Po, si dhe baba Ilias. Okej. Si urojmë neve? Ne do të urojmë. Po. Po. Të gjithë Anastasëve, të gjithë besimtarve që krishterëve, të gëzojnë emrin edhe për shumë vite gëzojnë. Të gëzojnë emrin, të gëzojnë. Tani unë i lidh ditën e emrit. Gëzuarin e emrit, se e përdoret patjetër, edhe këtu ne urojmë pa diskutim. Ilia, tani që të ketë një harmoni familjare, ajo duhet shkojë mirë me Vjerën. Më mirë shko me Vjerën sa me Murë. E po është në regull atëherë. E po atëherë ti s'ke qatë të afares. Nuk e si e bën këtë thirin. Po dhe unë me Vjerën ti me shkoj super, kështu që... Edhe ti? Normale. O, po mirë, ju... Jemi shumë të lidhur si me prindrit. Lorena me prindrit e mi dhe unë me prindrit e saj. Madje Lorena ka futur edhe pjesë të videove të saj që i ka hedhur situata me Vjerën. I ka kryuar pak, je bërë qik gjelos që ka nëzirë mamin tënd? Jo, më bëhet qefi. Se di që kur shkon mirë me maman time, më mirë të shkoj mirë me të se sa me mua. Ashtu, a? Qa jenë një të qëkunat. Ndërkohë, Lorna, i regulon që ratë rrugës, kuptohet? Regulon vetë. Nga të regot ti pak të një mardënjën që ke me Vjerën. Në ketë me të vërtet, si që e ke parashitur në videot e tua me ato situatat fani? Vjera ime është vërtet njëri fantastik. Edhe jam shumë krenare që e kam për Vjerë. Edhe... Uroj që të gjitha Vjerat të ishin kështu me nuset në këtë botë, se e di që janë shumë ato që kanë mardhinit të keqe, po neve e kam bërë dhe si humor për këto situatat të tila me Vjerat dhe nuset, pa e di që heqin shumë, do me thënë dhe nuset në Vjerat dhe Vjerat në nuset. Në fillimin e njojës tënde pra me Ilian, edhe në fillim fare që njojë dhe Vjerën tënde, ka pasur ndë një fjallë ose ndë një këshilë ose ndë një gjë që ti e mban mëndë që mund të keni folur me njëra tjetërën ose mund të raketë thëmë vetë ajo? Ajo më ka thënë vetëm të jeni mirë, këtë dua më ka thënë edhe kur më ka parë për e të parë që i vetët e shpia, ajo më ka qarë, ka në emocionet dhe ka qarë. A e ka thë më duaj djalin me muaj në regu? Sirilia. Shdojnë në ashtu të thotë fakt. Pa tjetër, pa diskutim. Shiko, nuk ka mardhënje të këshia, mardhënje të nisin me ide për të bërë të këshia, janë tendencioze për të bërë të tila. Ashtu si që i kryon. Po, si i kryon në filim, sepse askush nuk do, është një shprej që përdorin. Nëse më thua, nëse i them birë, nuk do më thot, nuk do më shaj, se është më zhargon sharës, nuk do të themi. Nuk do më shaj, dhe po të më thot një fjallë të mirë gjanë, ose zemër prapë nuk do të ashaj nga nga tjetër. Shumë ardhenjë ndërtuar është qelësi i suksesit një jeteset të mirë, familjare, pa pasur gëtë mëtëse pastaj, dhe duke pare edhe një Ilia që është i knashu që mamaj e ti me nusën, dy dashurit e mdha jetojnë mësë mirë, bashketojnë mësë mirë me njëra tjetërën. Si është Ilia këshu gati për t'i bërduar për një moment. Shiko, ne më duket se i kemi gati videon që është bërë virale për 24 orë, le themi. Nuk i ka bërë 24 orë, se më bërëm darkë është edhur, por është e ndjekim këto lajmërimi që do ishët ju sot në emision vetër për kuriozitetin e shikuesve. Papa, Ilia! O zotë. Qa kemoj? U shërdi? Me thëmë fel. Që punë kënë këto orë në krevatë? Sa e regullova krevatin? Prap mi prishin e stëkët? Qonë se kemi punë? Ore, shejta, se nga trëmbe, ore. Për të punë e jasë këtë përshështrirë. Se nga trëmbe, shejta. Qa punë e kemë? Qonë, iklau, kriu, qethu, ru, bëqa të duash, nesër në orën, 7 me të Anglisë, 8 me të Shqipërisë, edhe 9 me të Greqisë,
jemi prap të ftuar në televizor. Në Zgjoj me MCN. Zgjojsha me MCN do ishte mirë, po më zgjoj ti me këto jastëk të tujt në qmënde. Fiksi Milorit për jastëkët. Po shu ja pas gajnë po, ja jastëku. Dhe ne shojmë një Ilia të lartë, reguluar. I bërit gjitha. Me jastëku më parë. Edhe me jastëk në dorë. E kisha si porosti sot, Ilia të dalë me jastëk në dorë, ose, mos t'alu fare t'ullet në divan, t'ullet në shesh po pati mundësi. Këtu kemi të bëjmë me një manjak e pas tërtie. Po, jam pak, po... Okej. E kam bushtur me jastëk shtëpinë. Edhe frigoriferin, ti shkon frigoriferin, ha frigoriferin jastëk. Shiko, aty nuk ka jastëk, e shiko? Po s'ka, kemi ishë, nga si ndo një olor, po deshë, nga si ndo një nga... Një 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 rë? Falenderi shumë që ishte sot me ne, jeni shumë të këndshëm që të dy. Shumë. Ju urojmë shëndet juve, djemve dhe familjes tuaj, pa tjetër, dhe ju përshafojmë shumë fort. Gëzuar edhe ditën e emrit djalit. Nëjësi shumë, gjithë mira, mirë dhe gjofshem. Sa më bukur. Gjithashtu, mirë pafshim. Pafshim. Sa qifti lezeq. Shumë qifti bukur, po. Pra duhet kjo të njojmë për tejneve pak, se janë më të lezeqëm se sa videot përstaj që dalin qërkullojnë. Po dhe mënyra si e filluan ishe shumë gjenjale, në fakt që e filluan që dje, nuk nga kishtë ndodhë, ishte era parë që ndodhë, që ishe shumë gjenjale. Me këtë njoftimin. Po. E ishte gati Lorena, s'pasi dja stëk në meri një që këte nga Anglia, po i nisim me post. Do të kemi një tjetër personaj që TikToku pas pak, ka e që bënd situata tipike të babalarve shqiptarë, shumë veçantë në atë zgjedhjen e ti. Ta kemi pas pak, ti kemi publicitet, shumë shkurt, ja sa të pimi glënë kuj, taksi ratë. Po, se nga ka pimi. Nami, u rikëthujem. Nami. Nami, o nami, këshkonë o nami. Jo, pa, nomi. A, o nomi. Eshtë më bukur kërë të vëzhu, nomi, u bo nomi. Jo, po deshi bëhet, po s'deshi zbohet. E përshëndesin personin që... E di vetaj. Po, hajde, kemi të fërë shpirt. Kemi bonus. Na u bashko, po. Bonus, jemi nuk ka problem. Bonus, do dit ne jemi live, që këshu. Jini live, po të ditë. Mund që ishë lirisht. Bonus, gjithë qeftë, futëj të pas të rëllë, sistemon të gjërna. Jo, jemi live. Gjithësësi. I fëtuari po në apret. Shumë pastër, sot të lumë shinduar. Po, e ke sharë. Në live në lidhje me Skype nga Gjermania me Kenny Gjyla është personaj TikToku nga ta personaj që ka gjetur Chelsea dhe themi për të bërë viral gjenë situata me babalarë shqiptare në familje shqiptare dhe i kryon kam bajtu një bazë muzikore për të evidentuar dhe le themi për të qënë pak ndryshën nga turma, nga njërzit e tjerë mirë më gjesë, mirë se erë dhe Kenny. Mirë më gjesë, falim betë për pjesën, edhe falim betë për prezentimin që më bërë. Kënësi, jo, nësa e nisëm, o, imagino rrugës. Zgjati pak, unë po prisë e të mbaron, dhe shpet, filoni bisedën. A në të ka shpetë. Ja, se jo, aj shpetë, prapë, se meritona. Si e zgjuar sot, se këto orët e zgjimit shumë, base nuk e ke preferencë, ose i ke, nuk e di si zgjuar zakonisht. Jam mësuar, zion herë zakonisht. Okej, shumë. Tani ti e bërë... Ti e bërë viral në TikTok, por me qëfar meret në përditshmëri keni? Okej, atëre, po, jam bërë viral, dhe meritoj, besoj. Pa tjetër, ja do i shërëm edhe në videot pas pak. Por që unë në jetë në përditshme, në Gjermani jetoj, edhe punojmë një post, shpërndaj paketa. Okej. Po, kur ke shkuar në Gjermani? Jam njëri, në fakt kam gati një vit. Dhe si jam bjentuar aty, me punën, me jetesën, të mungon shpia jote? Si e ke gjetur vetën? Në fakt, si jam ambjentuar akoma. Dhe është vend shumë i ftohtë, ti imë mësu me ngrotë sinë, për ndaj. Po. Oke. Ske faj. Tani familja sigurisht që në mungon, por që më vizitojmë me pushimet vjetore. Në vazhdë shumë personave në Shqipëri që emigrojnë drejt Gjermanisë, kemi pasur shpesh herë shumë
polemike ose shumë mendime të tilla që disa emigrojnë për mot tashmë, disa emigrojnë për faktin që kanë njerëz të tyre atje dhe i bashkohen, disa të tjerë për shkak të vështirësive financiare ose vështirësive të ndryshme të jetës tyre. Ti për çfarë ike në Gjermani eksaktisht? Jo për trendin e fundit, besoj. Faktin. Po, po më kot për shef, kisha sa lekë shumë këtë. Po, pra, rrishëri dhe hajde me shpo ikin gjithë, po ikin dhe unë. Ndjekim botën. Po, po, mirë bën, mirë bën. Jo, jo në fakt, sigurisht për financën. Po, po. Por edhe për një përvoj të rinjet, për të përvoj një shtetë ndryshe, për një qëtëre. Pa tjetër, cilin nga cilin po qëtët... Po, më thuaj. Po që me sa përshikoj në këtë vit të parë që jam të Gjermani, nuk është se ja vlenë Gjermania. Nuk është se do rishë gjatë, me thë, në? Yes, nuk jam për Gjermani, nuk jam për këtë qëtë. A, po, jo, Gjermania nuk është për ty, do me thënë, nuk të meriton. Edhe kjo, edhe kjo, edhe kjo, edhe kjo, edhe kjo, edhe kjo. Unë the me ndoje njëra të Spanjën. Spanja, më mirë më duke të ma. Apo shumë, shumë dzetë. Ja, vera, sa di vera, sa di... E shumë afër nesh. Një më shumë kaliente ndoshte për. Po pra. Shiko, në Italia shpenësh grota. Ne nisëm bisedën për ty, do të kthehemi sërish tek jetesa jote, por të ndjekim ato videot që keni hedh, dhe thashun që bën tipike, secili nga ne do të gjej veten tek njëra video të paktë, mos po them të gjitha. Po, shikoj se tha shumë të merituara. Ah, dale, po, okay, dale po, ti, po. Ti shikojmë pa ti analizojmë. Hajde një herë në filtra. Thank you.
Mos themi të gjitha. E merituar ajo që tham fillim. Pa, pa, mos themi që qitën vetëm të gjitha dhe i kemi parë të gjitha këto. Pa. Por shumicën. Ai Chelsea poshtë poshtë tapetit aty te dera, domethënë nuk ka. Ose është pikë private pa. Që vendosni tek ajo pjesa e kangjëllave. Po, ose do të ndonjë lule aty. Po, të muri. Të vazo. Tek atletet. Te dera gjithmonë ka shapka atlete. Po, se ka të letet brënda. Po, ka të re, ka zgjedhur një ose dy këngë si bazë muzikore, të themi. Përse kjo zgjedhje? Strategji. Tere, strategji, strategji. Por, atere, kjo, në fakt, kjo kënga ka shumë kohë që ka dalë dhe kam pas një TikTok tjetër, por ai më është mbyllur, për fat keq. Okay. Dhe një rastësisht, më thëmë, doli si TikTok, edhe e provova një herë, dy herë, u bën virale, edhe pastaj se kam ndryshu, se s'kam gjetë një këngë ideale për këto videosh. Ah, jo se kem bajtur, te që, okej, okay, unë duhet, njerëzit duhet ta dinë që nëse hynë të profilim, do kenë një ose dy këngë. Po, bën virale, është shumë që të mbash të një të po, vetëm një. Po, po. Por, këtë... Po, kur ke filluar... Njerëzit dinë, dhe më thanë. Kur ke filluar për e të parë me videot? Me TikTok-un, le të themish. Okej. Okay. Me TikTok-un, kam gati një vit, me gjitha të që më është më bjotur, dhe më thëmë, erë një vit. Po sa përqind në videot e tua zë familja jote, babaj, ytë, gjyshrit e tu, pra sa reale janë gjërat nga familja jote? I ke situata konkrete, po, i ke situata konkrete? Sigurisht që janë konkrete, besoj ke 90%. Okej. Po mirë, me që se 90% babi me mamin qa thonë për këto, po jo mërë, ti se i ke exageruar mërë ja, keni. Ja, mu t'jende kështu po na fliqe, po, se na gjenë zjerë, na bërën e, ha? Ke patur nga këto? To janë lafe të përdiqme, zakonisht, kështu po qa bëmë kështu. Qfar të thotë babi? Na fliqe. Në fakt, babi im nuk është merët me TikTok, po mami. Po ka të rëgën mami, s'ka që? Mami, po mami më shumë, edhe thot, në fillim fare më thoshte, që e të bëllë? Që janë këtë budaliqi që bënë? E ke përësysh? Po. Edhe pastaj, avas, ditë mas dite, filloshin të bëshin virale, edhe u mësu dhe mami, s'ke isha të bënte. Mami, pastaj një ditë thoshte ore tip, se s'ke e dhurgjë? Po bra, pikërisht. Po, mami pa prise, po bënte suaj për ty në TikTok. Ashtu. Po mami një herë, kur hedh në një situatë të babi ti, që mund tjetë në një situatë që edhe mami në bezdis, të thot bravo, bravo, shumë fix, mirë pa. Që e gjete këtë video. Se a kështu bën ai, ja fix, ja ke qenë fix. Kështu bën, kështu bën. Unë po thoja në krye të erës që nga cili qytet ti u nisë drejt Gjermanisë, ku jeton në Shqipëri? Në Tiranë apo? Jam lindur dhe jetoj në Elbasan, lindur dhe rritë në Elbasan. Qa ban e mret për Elbasan që ke tjere? Një la. Bravo. U gacë do me thënë, a? Po, pa, pa, gacë me pilaf me të lindë. Po, po, po. E, shiko, po nëse u të hapë si biznes, ande është një ndër biznesë që do të eci më shumë. Mendoje. Po, që do dhe biznes, Da mendoj. Dhe ti le themi qytetin e Elbasanit ku në fakt shumica e rinjve shqiptar, si në çdo qytet, po Elbasani kryesisht edhe sipas dhe një raporti ka shumicën e rinjve të larguar nga ai qytet. Shumë. Dhe ti se gjete veten të paktën ndoshta për ndonjë punë ose në krye qytet ku le themi që opsioni për punë është akoma edhe më i madh. Jo, është drejt në Elbasan ka punë, edhe në Tiranë sigurisht që ka punë, por si që thash, për të përvruar diçka të re, për ndryshuar diçka në jetë, për të fituar dhe më shumë, sigurisht, duhet përvruar çdo gjë. Pa tjetër, ti ke kryer studime këtu, do më dhe ke je investuar për të studuar dhe për të marrë një diplomë në fund? Po, kam baruar shkollën e lartë për gjithë të huja, gjermanisht, anglisht dhe italisht.
Ah, okay. Okay. Gjysmën e rrugës e pas ke bërë që këtej. Hajt ma. Hajt ma. Le themi. Dhe tani, më drego pak, tani çfarë do të bësh ti me jetën tënde? Se nuk besoj se do të dorëzohesh kaq shpejt duke... Ose nëse mund ta mendosh ndryshe që thua jam në kohë për ta menduar për të rikthyer, ose për të menduar për një vend tjetër. Okej, jetën time dhe të ardhmen time, sigurisht që nuk e shoh këtu në Gjermani, por në Shqipëri. Por nuk e di, ndoshta mund të merrem diçka në televizion ose si një varg. Po që në fakt kam pas disa kam qenë në një televizion për para. E qenë talent show, në fakt, kam qenë i vogël. Kështë një vogël. Ka të 6 vjetë. Po mirë, tani do rikthesh i madhë. Edhe tentoje sërish. Me i forë sikur. Tentoje sërish. Shiko, në ratë parë shëndetin bi gjitha dhe shpresojmë që ti t'jesh mirë dhe t'ambientohesh mirë aty në Gjermani. Në të kundër, të asë njërës të zhvon për të rikthyer për të bërë punën dhe karrierën nga e para. Absolutisht, nuk e pëse të mbash vete në presion. Ja, më se ma asë edhe këtë vit edhe se këtë muaj. Êshtë më kejsh ashtu. Êshtë më kejsh. E mbi të gjitha që e kanë darë mundin për të filluar nga e para, me sa dhe ne po e shohim. Po, ne me ndë një restorant vetin, nuk e di pëse e shohim me një inisiativ të tjilë. Në gjitha rastet ne... Jo ka shlakë. Jo, më jo, unë thash më zdo apë shumë për shumë me që përmënde pilafin, me të lyme, me këto. Avash, avash, arinë, gjitha. Bugazë, pëse? Ja, tre veta i kam, më të vini u kjo restorant, jim kështu që. E, pra. Ne të tre do marim edhe këta të gjasht këtu dhe, qketi. Po që du mamë? Keni falemderit që sot me ne. Të rrëm punë të mbarë dhe shëndet. Falemderit për ftesën, gjithashtu i kalofë shimirë. Pasin, gjithë mirat. Ne si gjithë mirat. Shumë i thjesht. I thjesht, po... Të vjen dhe kesh, kur i digjon... Ti shikon atë buzëqeshjen, po, pas taj të vjen, a i shumë kesh, që a i është në djali ri, ka marrë të inisiativ për si për shë... Në shumë sakrificë. Të shkoj jash për sakrifikuar, për ndërtuar jetën ande, me shprej se do tjetë më mirë ande. Për në të mirë. Po, por, është surpriza pas e shë jo të gjithë e përbalojnë do të atjetë, a shumë dhe për kur ti e i vetëm. Pa një njëri tjetër. Në fakt, kjo është, mendoj që pjesa me madhe atyre që këthehen, apo thonë që uzjet qaj, po? Uzjet, po. Apo thonë që po dorëzohemi, këthehemi, se nuk ja dalim dot, janë ata që janë vetëm. Po. Sepse nuk kanë asë mbështetje, ndryshe kur ti gjenë mbështetje dhe nga njërës që të presin, po dhe nga njërës me të cilë ti je, apo jeton, se ndajnë që ranë, punët e përbashkët e gjërat. Pa tjetër. Po më shikon e humbe, a? Po të shikoj jo, po të shikoj, po të shikoj drejtë, unë të shketi, unë i mora vesh gjitha që a thetë. Aji me sa duket po... Unë po admiroja sa bukur ishe vesh për sot. Falim dhe. Po, shumë bukur. Më përqe unë shumë, ja. Një ushtarake në detyrë. Të lutëm? Gati të lutëm. Ale zë, tani të lutëm. Më duke se po këtheshe në kujtes. Në këtë rast, falenderojmë Dilvin për këtë. Po, si që fakt, po, pa tjetër. Falenderit. Qështë ta kemi gjetur akoma një, po kemi kohë. Falenderojmë. Jemi në gjysëm të rrugë. Mosë dërzo. Falenderojmë, unë falenderojmë për veshit e mija Bezhani e në të kohë. Êshtë një firë, me rejtë që zha për të shpë. Dekaj, në dimër nuk vje shëre shumë. Qeli pa tjetër, mba e mund. Ti është njëta, du t'i bëjmë më në shkurdu. Këto janë kolaj, këto dhe betë, ti është i shpijen. Shiko, kjo për shumë lja ku e ka fix këtu. Më ke mua këtu, duke të rishë ti nga nga tjetër, të rishë e të rishë, direktu, e ta bëjmë një kropë. Edhe gërshërët me vetën. Po, po. E mbëllën ditë nësot, me në fakt, por le të themi që për të bërë një përmbledhje të ditës, e nisëm me një lajmë të trishtë. Janë shëndosh e mirë, le të themi, nëse mund të përdorim këtë shëndosh e mirë, për shkak se ata janë tashmë në kujdesin e mjekve, janë në spital, të gjithë grupi, edhe grupi kërkim shpëtimit, edhe pjesa e njerëzve që janë dëmtuar. Më falë, po pa e vazhduar akoma më tej, ndoshta për ata që tani në ndjekin në këto momente dhe nuk e kanë kapur momentin. Po, për ta rikthyer si histori, një grup shtetasish zviceran totalisht të gjendur në kushtet të vështira në Bjeshk dhe mësak në majën e Korabit, kërkojnë ndim për të ikur që atje, për të dal nga i teren shumë i vështirë. Dhe momenti që shkon grupi kërkim shpëtimit me në krye ushtarakun Ridvan Tahiri, ata të gjithë bashk përjetojnë të merin më të madhë të një orteku, ku orteku merë për para shtetasit zviceran edhe dy nga përgjithë
policës shqiptarë në gjendje të rënd për shkak se ishin të përfshirë në situatë. Temperaturat kanë shkuar në minus 20 grad. Ka qenë kërkese vazhdueshme për të pasur një ndim ajrore, për të pasur një helikopter në momentin që ndodhi ngjarja, sepse pritej për të ndodhur një ortek i dytë. Dhe fatmirësisht që kanë filluar rreth orës 2 të mëngjesit të natës, po. Dhe ka qenë një situatë nga ato të mjerueshme, situata e jashtëzakonshme, sepse situata ka qenë e pamenaxhuar, nëse mund ta themi tani, por ne do të kemi komunikim të vazhdueshëm, besoj se së shpejti do ta kemi dhe Ridvanin pjesë të studios për ta shpjeguar edhe situatën akoma edhe më mirë. Menjëherë sa po jemi na ka raportuar dhe Ridvani, faleminderit që ka zgjedhur zgjohen me MCN për të kontaktuar dhe për ta bërë lajmin publik, për të kërkuar edhe ndihmë. Ne kemi bërë menjëherë telefonata tona, mesazhet sigurisht, kemi njoftuar gjithnjëherë, kemi bërë njoftimet edhe tek emergjenca civile, tek kryshi i kush, tek ministri, tek ambasada zviceriane, të gjithë njerëzit çfarë njihnin në kaq vite eksperiencë, i kontaktuam dhe fatmirësisht patëm përgjigje dhe pjesa e ekuipazhit e grupit të kërkim shpëtimit e shtetasve zviceran janë shëndoshë mirë në kujdesin e mjekëve. Ky është një lajm i mirë, shumë ta mbyllim ditën. Mendoj që dhe personin i cili na u përgjigj duhet ta falenderojmë publikisht. Po, vetëm nëse do na nisin emrin e sakt që të mos gabojmë me emra, por e kërkojmë nga regjia ndërkohë dhe më pas Solidariteti në fakt në raste të tilla është shumë i nevojshëm. Absolutisht, po. Edhe patjetër që të gjitha instancat përgjigjen në të tilla raste në momentin që Po, përgjigjen, po desh një kohë pak e gjatë në fakt, sepse Ridvani e theksoi që nga ora 2 dhe deri sa erdhi. Atë ka qenë shkoi shumë gjatë. Po. Doktor Kledi i urgjencës kombëtare, ka qenë ai që ka reaguar më një herë dhe pas kësaj kanë dhënë Ridvani kohë reale që ne kemi pasur në një lidhje me Skype, ka dhënë koordinatat ku duhet të shkojë ndihma e parë, ku duhet të shkojë helikopteri dhe ku duhet të shkojnë personat të cilët duhet të nxirrnin në radhë të parë njerëzit nga situata vështirë dhe të asistonin edhe tek njëri nga persona që ishte në gjendje më të vështirë me shëndetin. Pjesa tjetër më lajmërojnë që të themi që janë stabilizuar dhe janë në kujdesin e mjekëve, falë Zotit. Më mirë se mund të mbyllim ditën, nuk e nisë, e nisën shumë keshë, më ishim totalisht të rënd dhe thamë si do rrimë këmbëm. Por e mbyllim sot emisionin më mirë se sa kur më parë, me lajme ka shumë të mira. Par sa të shkojmë atje ku puna grinë zorë. Dhe ne u përpoqëm që ta gryenim. Ta gryenim mu i bora misionin. Ta gryenim, na gryen, na gryen. Mu i bora e kryen. Gjithë se u duke dhe neve po na gryen. Po. Për të ngrënë diçka, kështu që letë shojmë. Do na gatuaj sot. Ai thotë që do na gatuaj risotto me kungu e asparagi borzilok. Duket shumë e shijshme vetëm nga emërtimet edhe nga përbërësit që ai ka zgjedhur ditën e sotme, por mbetet për të parë. Ai nuk zgjënjen kurrë, por gjithsesi. Ne tek shihim me aromë. Ditën mbar, ditë bukur, javë të mbar. Paçim. Kalofshin sa më bukur, shihemi nesër. Ej miq, është sërish dita e hënë dhe ne nisim të javë së bashku kaq të bukur dhe kaq të mirë. Unë sot kam një surprizë për ju. Kam thirrur një mikun tim, ai ka ikur që i vogël nga Shqipëria, ai është nga Lushnja dhe ka ikur në Itali dhe aty ka bërë një shkollë kuzhine dhe sot ai është në Verona, është një nga top shefat më të mirë të Veronës. Dhe unë kam kënaqësinë për të ftuar këtu me ju dhe do na gatuhet ca gjëra shumë të mira. Po se kush është pasigës? Ja pra, ka ardhur dhe momenti për të ftuarin e radhës Ajde sa mirë në këtë ditë të ëmë. Përshëndetje. Përshëndetje. Dhe mirë se ka ardhur këtu në Shqipërinë tonë. Faleminderit. Faleminderit për mirëpritjen. Më bëhet shumë qefi që jam këtu me ju. Edhe sot do bëjmë një risotto. Një risotto se unë i kam shumë qef, por nuk i ha. Nuk e ha. I kam qef t'i bëj. Atëre, pare se ne të fillim për të punuar së bashku dhe të gatuajmë, ne bëm një seminar për gjithë zonjë e zotëri dhe se mi erdi për na dhëmë guzhimin e duhet në iserë që eksperiencën të ndërë. Eksperiencën të ndërë. Atëre, që bërë ti të seminari, pare se unë të fillojë të të pyes? Të seminari bëm një program që merte pak edhe guzhinën shqiptare të revizituar edhe
të moderuar. Të modernuar, po, edhe ca produkte aziatike, sepse për mua aziatike nuk është vetëm sushi, por janë edhe shumë gjëra tjera që mund të bëhen, si nga mishi edhe nga peshku, edhe ca marinime. Pastaj folëm pak për produktet që mund t'i përdorim 100% pa hedhur asnjë lloj gjëje. Asnjë lloj. Po. Nuk kemi të gjitha. Po, nuk kemi 100% organike, po. Duke i punuar, duke i përpunuar edhe ti bëjmë të ngrënshme. Të ngrënshme. Po. Atëherë pasi ne ju pa, domethënë që kemi bërë seminar, kemi dalë në për shumë asa. Si duke, po pasi ju keni ikur që i vogël po, nga po, po, Shqipëria. Po. Si duke restorante tu, domethënë si pas ne Shqipëria është rritur shumë. Në kohët e fundit sidomos. Edhe të them drejtën, këtu në Tiranë nuk kisha bërë edhe shumë restorantet, por jam në një nivel shumë të lartë, sipas me. Është ngritur shumë niveli. Si do duken ka luks në çiftuese? Ka shumë luks, po. Shumë luks, por edhe cilësi. Po. Atëherë po gjithë zonën aty, para se unë të bëj disa pyetje, ne ishim me Sajlir, ishim edhe ikëm në një kodër, se s'mund t'ja përmendëm për efekt reklamë. Edhe aty shifim gjithë Tiranën dhe sa mirë vërtet u manit shumë dhe ishte vërtet shumë bukur. Si të duku shimin të një restoranti miku ton, e përshëndesim Arlind Abdurrahman. E përshëndesim, po. Atëherë, më pëlqeu shumë si vend, si koncept, një koncept i thjesht, por shumë praktik, edhe ushqimi ishte i përsosur. I përsosur. Po. Pa po, të bëjt dhe përshtypi që s'kishte menu, aty ishin gjitha kuzhinat po, personale. Nga ana ime është një gjë më e mirë, sepse se cili duhet kjetë një specialitetin e vetë, edhe klienti duhet vijë aty për atë gjë. Në të restorant. Po, një filozofi në vetë. Një filozofi që mund të eci mirë në vite. Do të bësh atje në Padova ku jeton dhe një... Verona... Verona. Qofim, kismet. Atëre sa i mirë. Si ka qenë rrugtimi jot, deri ku ka në arë dhe rrëtur, pasi më kene thonë që në moshën 10 vjeçare me familjen tuaj u shkëputet nga Lushnja, po. Nga qyteti i Vaçë e Zeles, të më e përlushme, dhe shkuat në Verona. Jo në Verona, direkt, kemi shkuar në Kalabri. Në Kalabri, po në Kalabri. 6 vite dhe para në Kalabri, pastaj aty fillova shkollën për kuzhinjer, edhe mbas 6 vitesh u transferuam me familjen në Toskana, në Firenze. Edhe aty vazhdova shkollën. Vazhdova shkollën, por fillova edhe punën mjekësisht. Po. Fillova edhe punën në moshën 17 vjeçare, punoja në një restorant pizzeri ku u prezantova vetë dhe i thash dua vetëm të mësoj. Pa pagë në fillim edhe më jepnin diçka në fund javës për udhëtimin që bëja para mbrapa, edhe pas 6 muajsh pastaj fillova me rrogë normale dhe që aty fillova te ky restorant pizzeria. Mbas 2 vitesh pastaj kam filluar të punoj në për restorante hotelesh, në hotele nga 4, 5 yje dhe 5 yje luks. Atëherë gjithë rrugtimi i jot që ti më ke siç kemi folur më para kamerave, me gjithë ato ditë që kemi qenë bashkë gjatë gjithë javës. Si ishte shkëndija, domethënë që nga një, domethënë një emigrant i jesh aty në Firenze ku jeton në Padova, ëh? Në Firenze përpara po. Po në Firenze dhe sot jeton sot në Verona. Në Verona, falë nga ato. Po. Gatroj me vetë. Edhe kush ishte shkëndija, domethënë që ti the unë do bëj një shkollë kuzhine, do marr të drejtim edhe ishte mos e keni të trashëguar nga familja apo jo, faktikisht se është një shkëndi që njeriu e ka brenda vetes edhe po. Faktikisht jo, nuk e kisha trashëgimin nga familja, por fillova shkollën sepse edhe në një herë gjendesha vetëm në shtëpi dhe duhet gatuaja vetë në gjerë për të ngrënë. Ishin gjera shumë të qia, po i haja. Dhe aty pastaj, kur fillova shkollën, më pëlqeu ky vend, ky zanat, edhe avash, fillova që nga puna pastaj, kur fillova punën realisht, aty E kuptova se ishte zanati im, po. Dhe më pas je dashuruar me këtë profesion. Jam dashuruar, po. Po si të duk Shqipëria për organizimin e to, se pasi këtu shqiptarët thonë orën 8 dhe vinë orën 10... Po, nga një anë e kanë dhe më mirë, se e marrin më me avash, këton, edhe pas stres. Pas stres. Po si të reguat vërdet, një bëra këtë pyte e saj mirë, për asyje se sa i mirë është mësua shumë korekt e puna ti edhe në orë 9 po i the për furnizimin, në orë 8 e gjysë të më është pi kafën dhe në orë 9 pa 10 është i veshur dhe gati për përgatitit për seminarin dhe këtu u të shmën pak me thëmë drejtën
O po bosëm ka ardhë kjo, ka qenë pak më stres e to. Pasi ne bëm prezantimi se ku shqie, po? Ta që i përgjithi u zonë e zëtëri, sot unë jam asistenti i Sajmirit, është kënë e si tjeshtë asistenti. Presje ime. Edhe, qëfar do me gatuar sot dhe unë po dalë këtu të dhëmë? Atëherë, sot do pregatisim një risotto, jeshil. Ja dham emrin jeshil risotos, sepse do të bëjmë me kungu, lime, borzilok, asparag, edhe... Koper. Koper, i thonë shqipë, se s'pon vinde fjala. Po, po, në italisht si thonë? Kjo është finokjeto. Finokjeto? Finokjeto, po. Po ndaj dy ka të finokjeto, finokjeto, do më thonë të... Selvatiko dhe finokjeto normal, po. Normal. Do fillojmë... Kjo nuk është selvatë, e egrë. Jo, jo, nuk është e egrë, jo. Kjo është finokjeto normal që gjejmë diku. Atërë, po? Edhe do fillojmë nga një lëng perimesh. Se ne risotën do të vazhdojmë të pjekim me lëngë perimesh. Do të të përgatisim se pjekim i thejnë të përgatisim, po. Të përgatisim me lëngë perimesh, duke bërë me karrota, selino edhe qep. Okay? Bile si të bësh pak më shumë, se në anën tjetër, kemi tre moderatorët tonë të mrekullueshëm, si që është Bora, Bora është një vajzë simpatike, është Cubi, kemi dhe Rehel, po ti ato mbaruan të shetë, ne jemi të dy kështu tek për tek. Edhe t'i gatojmë një qikë me një gjithë mirë, t'a provojmë dorën tonë, se me dorën ti me gjithë... Pa tjetër. Atërë kemi, do bëjmë lëngun e përimeve që... Lëngun e përimeve, po. Atërë, fillojmë pa humër ko. Fillojmë. Tu kemi ujin. Po. Fillojmë, qërojmë karotën. Urdhrone. Të ndezim ujin, tu. Po, të ndezim. Zes pak, ti vazhdo. Ja, pa, një guzhinjeri mirë punon me bazat. E sa një punon me bazat. Është gjithmonë të fillosh. Si është tregu në Itali, do më të nga tregoni pak për tregu në Itali. Qa konsumojnë italianë, pasi guzhinë në gjithë botën, do më kur ne kemi dalë, në shumë, në Ameriku shko jo, restorantet italiane janë të preferuara. Në dhe restorantet të tjera azjatike, o franceze, po, jo meksikanë, që janë. Faktikisht... Si është guzhina në Itali, do më të ka avancuar, pasi ju kemi vite që jetonë, po, nga di rrëth 25 vjetë. Po, 25 vjetë, po. Atër, kuzhina në Itali ka hecë shumë përpara. Dhe më thënë. Ka hecë shumë përpara, por janë këthyre edhe mbrapa me traditën. Po? Sepse edhe është një dhe gjithë si moda. Edhe moda në fundi hecë në përpara, po pastaj këthe gjithmonë me në një... Pastaj fillon. Me ndo, po, në një gjithë tonë të vjetër, por që merë prapë famë. Po? Atër, për bujonin është gjithmonë mirë të filloj me ujtë të ftohtë, sepse... Po? Lëshon më shumë shien perimet. Atëherë te buljoni duhet selino. Selino, karrot edhe qep të bardhë. Po. Edhe qepën ju e keni bërë gati. Qepa është gati, e hedhim gjysmë qepe kështu, sepse pastaj do ta marrim me garuzhë dhe lëngun edhe mos na bien copat e qepës brenda. Atë. Pastaj fillojmë për tostimin e risotos. Ta ndezë ato po ta ndezë? Po, ndezë, ndezë. Vëllë. Për përgatitjen e tostimit se sta përgatitjen, okej. Okay. Për përgatitjen e risotos, fillojmë ngrohim orizin me pak krip në fillim dhe pastaj nga fundi do ta rregullojmë po gjësi mungon. Ja, pa shihni një risotto ndryshe. Sa mirë në restorantin tipu ka punuar, do të thonë ka qenë kandidat për një Michelin, po pronarin në keqë u tërhoqë. U tërhoqë, po, por s'ka gjë. Jemi në si të nashur prapë. Pa edhe eksperiencia e dorë dikë. Sot, dikur në Shqipëri, sa e mirë, kemi pas shumë probleme me ata që bënë në restoranët, pasi nuk ishin të profesion. Po? Ishte një bodyguard, ose ishte që një kameraman, shumë dikur një mitu im, sot ka një restoran nga më të një vërë, ishte ka punuar në TVSH, gruja vetë në televizion, ishte kino studio në Shqipëria sot, që bëshin filma, dhe ju bërë një përna restorante, do gajte nga kamerat, shkosh nga një artist në Shqipë. Edhe ka pas disa regula, për shumë që sot buam për kuzhinjerë, është me to. Nuk është se ka ardhë si në Itali dhe të ta shiguar. Po. Ka edhe nga ta, kom. Ka nga ta që... Në Itali ndodhin, për shumë një arkitekt, si tu ka dalë... Normale, ndodhin. Një arkitekt për shumë bërë një restorant. Po, bërë një investim, ku pastaj, sepse i pëlqen vetë, kom, i pëlqen dalin në për restorante, ka pëlqyer sepse në përshpia këton kanë gangatuar mamat e veta, kështu që kanë si trashgimi, këton, por kanë zanat tjetër.
dhe kanë investuar në për restorante ose në për bare. Si është në mënyrë asilës aty, dhe më dhejtë. Pas e shështë si ku të bëjmë unë arkitekt, ose. Po. Dhe të drejtë një studi arkitekture. Atër, nga një anë shumë edhe gabojnë këton, sepse mendojnë se është letë të bësh restorantin. Po. Mendojnë se është letë, por pastaj e kuptojnë basi që kanë hapur. Basi kanë hedhur legët. Basi kanë hedhur legët. Edhe shumë, të them drejtën, nuk kanë hecur. I kanë mbyllur. Po, i kanë mbyllur. Sepse, duhet kesh edhe atë diturin këton për si hecën një restorant. Qëfar kohë shka për punëtorët, i gjenë apo si gjenë, si në mos. Të kote fundit edhe në Italia është bërë keq për punëtorët, që kur filloj Covidi, e mbas, është bërë shumë keq, sepse punëtorët nga i keqa, nga një anë, tani këtu i hedhim verë në barë, që t'i abim pak acilitet risotos. Po e pa që e bëtë pa i ndyrë fare? Pa i ndyrë, sepse për mua po i hodha i ndyrë është si kur e skuq, orizin, kështu që nuk lëshon, nuk bëhet, nuk piqet mirë. Ja, pra, në diqin i përgjithin zonja zotëri? Sepse në fillim, edhe unë i hidhe në dyrë, ku kësha filluar të zanat. Vërse pas taj me eksperiencët që kësha bërë, një shef më tha, po i hodhe në dyrën, tha, nuk është e pjekur, tha, por është e skuqur. Ne nuk në duhet të skuqim, horizin, po duhet të pjekim, që të marrë të erën e pak e afumikuar, këton, afumikato. Erën e buljonit, erën që të marrë... Po. Gjithë bukushin. Tu tani do filloj me buljonin. Filloj me buljonin edhe e lëm të zjej për 14-15 minuta. Më kanë diqeni. Vësishtë se mirë, dhe më mirë të gatuash edhe të flasër apo të vetëm të gatuash se. Pas e ku përbushim në Universitetet Bashkë, në më dhëtë që thashë më prezentohë të ashi, këdhëm mas pushimi të këto, në bërnim seminarën. Êshtë më letë gatuash vetëm, pa folur, sepse koncentrohesh më shumë të kajo punë që po bëmë, no? Të rrëm që i buljonit tuk, po? Pas e kamë atë të afrugusoj, janë sa... Stavëm këtej? Po. Janë sa gjera teknike se një. Po. Që këto fituarën e eksperiencë. Po. Tani ne po presim kungullin, i bëjmë e ca... Ate du të përpysit... Form kubi. Po. Dhe du të gatuajmë me pak vaj në tiganë. Ja va, ndishim. Ndishim të... Tiganë i gjithmoni në zetë. E lëmë të ngrofet edhe vaj. Të dhe në dalin. U me sënë drejte ka përvojë risotën që Sanjini ka bërë dhe kam gjerë shumë një i knaqër. Më ka përqyre shumë, por këtja gjithë kishë që të bëm pak. Jam suar ande nga Italia, se ande i pak, bëj. Po pra, po ne shqiptate kemi qekë qikë, dhe me thëmë abondante pjatë. I kemi qikë abondante. Sa do të bëjmë abondante, sot? Dhe po që, po, është sështash, jam tre moderator të tjerë. Kemi dhe stafën tonë të mrekullushëm. Po. Kemi Migeni që... Migeni do... Ajsa do bëshin e do për vete. Do për vete. Qa dhe kemi dhe dorit së njëve në botës. Që kemi pjesën tjetër. Atër, i hedhim në një gjethe... Po. Borziloku. Borziloku. Gjabim pak shqia. A dipse por i këtu se një më thëmë drejtë? Po, më për. Me të tërgën e përgjithi u zonën zotri, por i këtu se pasi qepa, karota, dhe serinoja, po lëshon të aromë ka ishte këndshme dhe mua vërtet po më përqenë dhe për në hasë. Ndërko shofim, po ka dhe dhe në pjesën tjetër. Atëre, kemi skuqër orizin pa vaj për gjithë zonën zëtëri. Dhe mas e kemi skuqë, i ka edhe verë se një dhe i ka edhe buljonin e perinë që karotë serino. Ndërko në një të gjanë ka shtuar kumbunin, në vajlliri, ka shtuar buzi lëpun, tashme dhe shofim. Po, tani, kungullin dhe të lëmë pak kërkande, të ketë pak konsistencë, po së të bëjmë shumë pjekur, se pasaj ndronë edhe njërë. Kështu që, i dhamë vetëm një pjeket shpejt, se të kjo është kungull edhe shumë i mirë, i freskët, kështu që mund të hamë edhe krudo, po të duha. Ishe marrë mali nga për këto produkte tonë? Pa tjetër, pa tjetër.
kanë shije tjetër, them drejtën, nuk janë, nuk është e njëjta gjë. Edhe limoni i thjesht ditën e parë që erdha këtu, tash ka herë tjetër ky limon, nuk është i njëjti që përdor unë. Ku pimi çik gjin. Atëherë, me kumullin mbaruam, e lëm këtu të ftohet pak. Dhe tek e njëjti tigan do bëjmë asparagu. Po. Asparagu rritet në jug shumë, në palasën do të mrekullu shumë. Edhe asparagun do bëjmë njëjtën gjë. Nuk e kemi salvatiku, tegër. E kemi. Jo, kjo është nuk është i egër, sepse i egri është pak më i hollë dhe është ndryshe. Duhet pak vaj prap. Ja baran në punën s'ka vendosur orizin të kumbu dhe egrin. Dhe tashmë. Pak krip, gjithmonë, sepse kripa ndimonë limon që t'i nxjerrë shijen. Limon që t'i nxjerrë shijen perimeve ose sa mund tjetë, peshkun ose ose mishin. Nëse një, do të dërë një pyrë e lemër të teleshikuzve. Po? Kjo është e ullur? Po, pa, kjo është e ullur. Do në avini i sërish për dhëmë eksperiencën të në Shqipëri? Shpresoj se po. Shpresoj. Shofim si do me jetin punët, sepse tani jam në një fazë se duhet të hapë një restorant në Itali, kështu që shpresoj vitin tjetër të kem kohë të rikthehem prapë. Atëherë duhet të them edhe një, pasi jeni matuar me Erin Bashkëtonin, me Bashkëtoj, po. Po të më tu i ke folur për lushin tonë për Shqipërinë. I kam sjellë, i shola vjetë, po. I shola vjetë, edhe ngellën shumë të knaqur, me zi po presin të vinë prapë. Ata janë dhe italian, janë dhe shqiptar. Po, gjysmë për gjysmë. Po si ndjen vetëm më shumë shqiptar apo italian? Ata? Varet, ndonjëherë më shumë italian, ndonjëherë më shumë shqiptar. Kur ti si ti pëlqej? Okej. Okay, edhe këtu mbaruam. Vëmë së bashku. Po. Se çfarë radhë pune do ndjekim tash? Tani radhë punës do vazhdojmë me risotun, ta mbarojmë. Mm-hmm. Dhe më së fundi do t'i hedhim brenda Koperin, që t'japin qik shije. Jo finoket. Jo finoket, ose si doni ju. Finoket i thonë nga italishtë. Edhe do jetë një risotto shumë... me shumë profume, to? Të ndryshme. Me shumë aroma të ndryshme. Edhe do duket si një pjatë mali. Se ne, andej, kur përdorim shumë erza, shumë gjera, temi që merë profumin e malit. Dhe më së fundi do t'i grim pak lime, që t'i japim edhe pak profum lime është një nga, dhe më thonë, një nga agrumet egzotik të mërkullushme. Po. Me shumë profum, me shumë vaj esencial që lëshon një profum të këndshëm. Ndërkohë, jemi duke e përzirë. Atërë, duha të ndërë, e kalonë e zjarë me avashë. Më të ullë, po. Më të ullë, në e ratë e punë se kemi shpikuar të në shikusve tanë që e ndukun në ndikur. Po. Të shumët, do më dhe në kemi fare, kemi vënë orizi, kemi vënë buljoni me fajtë. Po, gjë parë buljoni, po. Kemi pjekur në gjuhën e guzhinë, në gjuhën që ju përdojnë ndje, kemi pjekur, nuk kemi skuqur, kemi bërë pa vaj, e ka bërë pa vaj. Dhe më pas ka skuqur kumbën me bazilok, asparagun e kemi dalë. Atë, çfarë, domethënë pasi ju keni 25 vjet që jetoni në Itali, çfarë shije kanë italianët, për shembull, çfarë konsumojnë? Se këtu për shembull ndonë, domethënë në gjithë lokalet e brendshme për shembull, na do të mos shkosh kanë gjithë linguinë me frutatelli. Po. Linguinë me frutatelli, risotto frutatelli. Në për shembull në për sezonë, andaj nuk e di kemi çën në për sezonë. Po, edhe andaj pothuajse një të gjashtë. Në Break Dead bëjnë pothuajse të gjithë këto pjatat me peshk. Edhe janë pak restorante që diferencionohen nga menuja e ndryshme. Shumë në atë vend turistik që shihni unë në Veronë aktualisht. Domethënë, çfarë pjata për shkak të aty ka shumë turist, çfarë pjata aty prezantojnë? Aty ecin më shumë pjatat e vendit, pjatat e tradicionit e vendit. Shumë një pjatë që aty ecin më shumë. Ndërkohë sa risotto bëhet tamam dhe ne ja prezantojmë të shkuzve tamam.
Atje është një risotto që thresin rizje bizi. Është një risotto thjesht me bizele. Thjesht me bizele. Aha, me bizele, pastaj çdo njeri e interpreton si do vet. Kupton, por është një pjatë pothuajse e vendit aty. Se sipas bisedës që kemi aty, domethënë ato janë qytati, domethënë janë fshatar qyteti. Po, si kemi folur. Po, po, po. Ata ashtu është sepse Verona është qytet shumë i vogël dhe duke patur si trashëgimi toka gjëra këton. Këta të rinj tani janë si ta them, janë qytetruar. Janë qytetruar duke Në restorante klasike të nivelit lart. Çfarë përdorin? Çfarë për shumë mishash, peshish? Po, në restorante me nivel të lartë përdorin më shumë gjëra, produkte ku bëhen nga si thuhet azienda, nga serrat. Po, jo serrat, po nga produktor të vegjël, kupton? Produktor të vegjël kur nuk ne tu i themi buqi tan ose okay, që nuk fshatar, bravo, produkte fshati që nuk përdorin asnjë lloj ilaçi, kupton? Për të rritur bimët ose frutat ose perimet. E njëta gjë edhe me mishin, vjen gjithmonë tek njerëz të njohur për që punojnë mirë. Është një mentalitet aty për shkakun që mund të thërë për shkakun një fshatar aty mban mishin e viçi për shkakun dhe ne shkojmë si familje marrim viçi. Është një mentalitet si thonë Shqipëri për shkakun dhe mi 4-5 vete dhe mund marrim mishin e viçi për shkakun. Po, ka edhe atje. Ka edhe atje, se atje përdoret shumë derri, sepse nga derri ata bëjnë përdorin të gjitha anët e derrit. Kështu që po veshë për shumë, veshët e derë, më ka thonë që edhe veshë derë. A e veshët e derë? Edhe veshët e derët i hanë, por në përshupra, në përgjera, i hedhin edhe veshët e derët. Veshët, faqet, që dhe loj pjesë e derët, këmbën, i përdorin gjitha. Si e bëjmë kolegët tamë për shumë, se të shi po flasim shumë. Si e bëjmë kolegët tamë për shumë që janë musliman, që vëjnë një vitit muslimane, për shumë që edhe nuk e, që gatuar e mishën derët, për shumë, ose si e bëjmë? Se bëjnë, e gatuajnë, por nuk e hanë. Nuk e hanë? Po, nuk e hanë. E gatuajnë, por nuk e hanë. Ose ka edhe nga ta që është shef, këpëton se nuk mund t'jesh shef edhe mos t'a përvosh një pjatë. Kur do t'a nxjerrësh, nuk e bën. Nuk e përdor fare, jo. Nuk e përdor fare derën. Nuk e thonë drejtën zesë për mishin e derën. Atëre, shkëm të risotto. Po. Avash dhe ne t'a përfundojmë risotto. Ta servirim, ta bëjmë një risotto të këndshme. Ja pra, këto janë të gjithë produktet që Sejmir ka sjellur vetë. Dhe ne jemi te faza finale të pjekës, risottos. Mm-hmm. Dhe do t'i hedhim koperin. Ja. Të marrim koperin. Atëherë, lajmë, kungull, asparak, kopër, brusilok, po. Një risotto, në të të këndshme. Vajti kjo recet, për gjithë të zonë dhe të, pasë me bëm pak kë biografi nga e Sajmiri, si ka njësu, si ka qenë gjithë ajo kë. Më dhe ideja për të bëjmë një bëzhinjerë. Atëherë, vendosëm kopërin. Atëherë, duhet të nesh pak këtu, se që kamera të fokusoj. Okej, okay. Atëherë, tu kemi bërëvore edhe pjekjen. Ta fokusoj se qëfarë jemi duke bërë. Se në këtu e thonë në trukë televizit. Okej. Po, jem rego. Tani e lëm pak të pushoj një minut, sa ti ullet pak temperatura, dhe fillojmë për mantekimin me vaj dhe parmigiano. Për montimin. Montimin, okej. Vaj në kimin... Më falni për ca fjallë që nuk i mbaj mend dhe nuk i di, sepse kam punuar gjithmonë për jashta. Vazhdojmë me vajnë. Vajnë e kemi nga Himara. Po, shumë i mirë, po. Vajnë e Himara që të knaqen. Po. Nga Himara jo. Kër e pash për gjithë i zonet të ti që Sajmiri në bëri risotto, ne ishim seminar e to, i hodhë shumë gjatë parmigiano, shumë gjatë për faj, në bëri me gjerë kusë të dhe kër e konsumon, a thash, po, gjithë të ndyrë. Po jo, vërtet kishe ishte ndryshme, po nuk kishe ndyrën e te, vërtet kishe atës që ajo donde për arsye se kjo nuk ka skuqur rizin, po e ka pjekur. Në në gjurë, në mëdhe, e ka kalvizu thjesht pa ndyrë, po vazhdo. Atëre, to kokat e asparagut i mbajmë që t'ja hedhim lartë, kur t'ja hedhim në pjatë, po. Mm-hmm.
dhe të tjera të hedhim brenda në risotto, që mbajnë edhe konsistencën e vet, pa krokante. Që të ashtë për të të njësë të njësë duke konsumuar të ose një. I shtojmë pak buljon, sepse na duhet një konsistencë kremoze, sepse më shumë një lidhje, po, një lidhje kremoze, sepse më shumë korri dhe më shumë e thith lëngu. Kështu që limoni me buljonin. Së fundi i hedhim edhe pak borzilok. E ke menduar do njërë që të keshë në Shqipëri dhe të jeshe këtu në Shqipëri? Akoma jo. Akoma jo. Pse se më dhe ishë një gjë shumë e mirë për shumë? Në një restoran? Po, nuk e kam menduar sepse kam krijuar familje në Verona, kështu që me dy djem dhe ndryshimi tani kam shumë vjetë që jetojnë në Verona, që në 2012-ën dhe kam edhe shumë njohërsi atje. Kështu që ndryshimi prap, po. Nga jo që kam ndryshuar shumë vende edhe në Itali, kështu që kam ikur nga Shqipëria, kam vajtur në Kalabri, nga Kalabria në Toskana, nga Toskana në Veneto, nuk kam më fuqi tani të ndryshoj prap. Ti je në kulmin tënd. Ti je në kulmin tënd tash. Po. Vazhdoj me parmigianon, po më ndihmoj pak, ta bash. Patjetër është kënaqësi. Duke e trazuar. Vires, ashtu, dua që edhe kamera ta fokusoj. Po. Shoku mi. Vjen. Ja, ba, është një risotto, për gjithë një miq është një risotto fantastike. Shkova një lidhje perfekt. Okej. Okay. Faleminderit. Shtojmë edhe pak buljon. Po, po. Shko pra qarë pjate, nga nga si super pjate është. Disa nga duke pjate, si pjate gjami. Po, disa nga të pjate që kemi sjenë, ne do të mbajmë. Në bretë qefi. Edhe lukës mos i vikë keq fare. Ti vemi që i gjopë. Kjo është kripa? Po, ajo është kripa, tani ta provojmë njërë. A mungon kripa, po jo. Edhe e bëjmë si gjithë fundit. Kashtojmë apo... Perfekto. Perfekto. Tajnë do t'a hedhim në pjatë, do vendosim edhe asparagët lartë. Atëre, pare se ti të në thurë dhe një radhë në punë, si dhe në pjatë dhe t'a servirim direkt, se me zi po pres të anisë të mëgjes, do t'a mërëm të risotot ka shkoqme. Atëre, radhë punës është duhet filluar nga bujoni, gje parë. Marim një tëngjere me ujë, të ftohtë, karrota, qep edhe selino. E ndezim me flak të ulët, deri sa të marri val, dhe lëmë aty një gjysmore sa të lëshojnë tërë shije në perimet. Pastaj marim orizin dhe e pjekim në tëngjere me pak kryp, pa vaj, pa gjalp, sepse duhet të marim pak atë erën e tymosur të pjekjes, dhe i hedhim verë të bardhë, për t'i dhënë pak aciditet orizit. Kur verë bardhë ka avulluar, vazhdojmë me bujonin. Vazhdojmë me bujonin dhe varet nga çfarë orizi përdorim, ne i dhamë 14 minuta, ko, dhe vazhduam deri në fund me bujon, duke e gatuar me bujon, po. Edhe orizi lëshon edhe pak atë amidon e vetë. Amidon. Po, amidonin. Dhe kemi gjatë dhe që... për kremozitetin final. Më së fundi kemi hedhur koperin, sa gjethe koperin, kemi hedhur kungullin që e kemi gatuar në përpara me pak vaj edhe me pak fletë borziloku, edhe me asparagun bëjmë të njëjtin gjë. Kështu që i hodhëm në fundi. Ato i lam pak krokante, që të kemi edhe pak konsistencë në gojë, sepse konsistenca si thuhet se harrova? Shije. Jo shije, jo. Kështë kërcë, po. Sepse orizi është kremoz dhe ajo na ndihmon për një konsistencë, hajtë se du të kuptojnë. Për një shirë, për një gjëzë. Për një gjëzë, po, krokante që të najapi pak të hamë. Ta shimë ndërkohë se mirë, ti e shpjegove shumë mirë, mos kishe gjë tjetër për të reguar? Jo, më në regu. Atëherë me thonë dhe rinë me du dhe qime parmigiano. Okej, ja herën. E dhe qime parmigiano dhe me ziko presë se ti e se rohë ta mbydhën edhe të rishikusë të temi falimderit që nga ndoqët. Falimderit, shumë falimderit. Po presë se kemi mbydhë akoma. Ah, okej. Shikë parmigiano tjetër.
Trazoj mirë, po? Ashtu se ta kapë që kamë, se më sotaj që bëjmë truk televiziv. Super fare. Ok, tani e vendosim në pjatë. Në pjatë, po doni. Do një lukë tjetër? Po, një lukë, faleminderit. Po doni. Kjo lukë që ju përshërbeni, sa një ka qërë ku unë kam që kam filluar në 2008-ën, dalën time televizive për të parë. Atëherë, si po shikon, kjo si porcion është pothuajse shumë abondante. Do të thonë është për dy persona. Jo, për dy, jo, për një e gjys. Për një e gjys. Vendosim kokat e asparagut lart. Kemi dhe lëkurën e lajmit. Dhe lëkurën e lajmit. Faleminderit. Gati atë. Dhe risotto është gati. Po. E të qëtë të komisë e vjerë. Parim dhe shumë se mirë, pasi ju e kishtë pare, dhe më thërë këtu në Shqipëri, nuk e dim Itali. Nga që keni dalur, keni kërë, dhe më në qëmë parë në kamerave, parë të reshkuzit të mocënët, që janë të shumë të këtë mëgjes. Parim dhe që keni ardhur dhe që keni bërë këtë seminar, dhe më thërë që keni për kuzhinën shqiptare që ta avancojmë. Është kënaqësi për mua. Faleminderit. Kuzhinën e pyllës sa mirë ka bërë. Dhe tashi më do takoni për gjithë zonën e zotëri dhe ne sapo të mbyllim këtë, ta konsumojmë shumë pim me gjë. Po, patjetër. Faleminderit. Kalofshi më pas. Kalofshi më.